Mirëmbrëma nderuar teleshikues, ju flas nga studio emisionit Opinion si çdo të enjte në orën 21. Një frazë që mund të shqiptohet: kush fiton, Partia Demokratike apo Partia Socialiste? Sikurse e thash dhe në edicionin qendror të lajmeve të televizionit, për 3 javë të fundit kam dashur të organizoj këtë debat duke konsideruar një lloj hapje të fushatës elektorale, hapje mediatike të fushatës elektorale, që prej fillimit shkurtit më pas në vazhdim kjo temë, pra kush fiton do të jetë çdo të hënë në emisionin Opinion në ballavaqim të dy përfaqësuesve, pra dy përfaqësues nga forcat ndryshme politike. Sot për të hapur këtë temë, studio duket pak e varfër numër, janë vetëm 2, por padyshim jo në cilësi. Zoti Lulzim Basha, ministri i jashtëm, përfaqësuesi i Partisë Demokratike. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zoti Basha. Faleminderit. Si dhe zoti Bemblushi, deputeti i Partisë Socialiste. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zoti Blushi. Sikurse e thash, është pak më e varfër numër se sa mbrëmjet e zakonshme kur variojnë 4 deri në 6 veta, nuk është as pak e varfër në cilësi, por është shumë interesante në temën që është përcaktuar. Kush fiton? Kush do të fitojë zgjedhjet e ardhshme të Qershorit? Kush meriton që të fitojë këto zgjedhje? Kush qeveris më mirë midis dy forcave politike dhe padyshim si po qeveris maxhoranca e djathtë, e cila sapo ka mbushur rreth 2 muaj më parë ka mbushur 3 vjet në qeverisjen e vendit dhe ka hyrë në vitin e fundit, që është padyshim dhe viti elektoral. Gjatë kohës që do të jemi duke ndjekur emisionin, do t'ju lutesh që numrin e telefonit që keni të afishuar në ekran të dërgoni opinionin tuaj. Pyetja është fare e thjeshtë. Kush fiton? Nëse zgjedhjet do zhvilloheshin sot, për cilën forcë politike do të votonit? Për Partinë Demokratike apo për Partinë Socialiste? PD-PS. Ju lutem jo fjalë të tjera për arsye se nuk mund të klasifikohen nga kompjuteri. Ndërkohë që ata që kanë komente ose pyetje, më shumë pyetje për dy të ftuarit, le t'i adresojnë në momentet e fundit, pra në pjesën e fundit të emisionit, një panel studentësh të universiteteve të Tiranës do të bëjnë pyetje së bashku me pyetjet që do të vinë nga publiku. Por po insistoj edhe një herë, në numrin e telefonit që keni të afishuar në ekran, do kërkoja opinionin tuaj. Nëse votohej sot, cilën forcë politike do të votonit? Partinë Demokratike apo Partinë Socialiste? PD-PS. Përpara se të filloj debatin, që sikur se thash ka vetëm një pyetje, nuk ka as platformë dhe as pyetje të shumta, le ndjekim një material filmik i cili futet tek pjesa e parë, si po qeveris maxhoranca. Që prej 10 Qershorit 2005, maxhoranca e djathtë qeveris Shqipërinë duke provokuar jo pak debate me opozitën e majtë. Në 3 vjetorin e ardhjes në krye të shtetit, Qeveria Berisha ka deklaruar se ajo ka patur suksese mbreslënëse në mbledhjen e të ardhurave, rritjen e buxhetit, luftën kundër korrupsionit, krimit të organizuar, uljen e taksave për biznesin e vogël dhe rritjen e rrogave dhe pensioneve dhe sidomos në proceset integruese. Ajo nënvizon këtë të fundit, firmosin e marrëveshjes së Stabilizim Asocimit dhe marrjen e ftesës për antarësim në NATO, vizitën e presidentit George Bush në Tiranë dhe shpalljen e pavarësisë së Kosovës. Ndërkohë, opozita ka kritikuar mjaft qeverisjen e djathtë dhe ka konsideruar atë të dështuar. Ajo ka deklaruar se maxhoranca ka dështuar në luftën kundër korrupsionit, se është përfshirë vetë në korrupsion, se ka goditur biznesin, ka penguar zhvillimin e ekonomisë, se ka varfëruar qytetarët dhe se nuk ka mbajtur premtimet elektorale. Një nga kritikat kryesore të opozitës ka qenë betejë mes institucioneve dhe tentativa sipas saj e maxhorancës për t'i kontrolluar ato. Po cilat argumenta janë më bindëse dhe si po qeveris koalicioni i djathtë? Përgjigjja e kësaj pyetje padyshim që kërkon ballavaqimin e argumentave mes palëve. Pra përpara sa këtë përgjigjen e kësaj pyetje, ja kërkoj zotit Bemblushi, përfaqësuesi i Partisë Socialiste, po insistoj edhe një herë që numrin e telefonit që keni të afishuar në ekran dërgoni opinionin tuaj se nëse zgjedhjet do zhvilloheshin sot, për cilën forcë politike do të votonit. Mbas shpinës time i keni logot e dyja, Partia Demokratike apo Partia Socialiste. Zoti Blushi, si po qeveris maxhoranca e djathtë? Kjo është një pyetje e lehtë përgjithësi jo për mua, për shqiptarët, të cilët kanë të paktën 3 vjet që kanë hyrë në depresion të përgjithshëm shoqëror në raport me cilësinë e qeverisjes. Jo sepse shqiptarët kishin pritshmëri të madhe nga kjo qeveri në vitin 2005, por sepse në përgjithësi kanë arsye të kenë pritshmëri nga qeveritë e tyre të shekullit që jetojmë. Sepse Ballkani po integrohet, vendet po rreth nesh po rrisin në mënyrë me shpejtësi, do thosha, cilësinë e jetës. Evropa sigurisht mbetet një magnet i cili na dëron gjithë të mendojmë se kemi shpresë për një të ardhme. Dhe kjo është arsye që në përgjithësi shqiptarët kanë dhe kishin dhe padyshim do duhet të kenë arsye të shpresojnë nga qeveritë e tyre, pavarësisht se kush janë ato. Ky ishte edhe rasti i vitit 2005. Rasti i vitit 2005, kur megjithëse shqiptarët nuk e votuan me votë popullore qeverinë të fuqi,
për shkak të një mekanizmi politik, për shkak të një industrie elektorale e cila vazhdon të bëhet defektoze në Shqipëri, kjo mazhorancë erdhi në pushtet. Dhe sot shumë afër një bilanci 4 vjeçar, sepse ju naftuat në fakt në prolog të fushatës, në hapje të fushatës me pyetje që na shtroni, ka arsye të themi qeverisja ka qenë e keqe. Apo më keq akoma ka qenë zhgënjyse. Ka qenë zhgënjyse dhe në përgjithësi unë besoj që qeverit maten me 3 komponentë, të paktën në rastin tonë. E para, cilësia e qeverisja në raport me premtimet që ka bërë. Apo jo. E dyta, raporti qeveris apo i qeverisjes me cilësinë e jetës sot, pra me realitetin që jetojmë, dhe treta në raport me demokracinë. Dhe kjo është e rëndësishme, komponenti i tretë mund mos jetë një problem në Francë apo në Angli, por në rastin e Shqipërisë është një komponent jetik. Pra raporti qeverisë me demokracinë. Po di marrim të treja, sigurisht mund të ketë të tjera, ky është bilanci që bëj unë të paktën, po di marrim të treja, në treja qeveria ka minus. Pra në raport me premtimet e veta, raport me Shqipërinë që është sot dhe në raport me demokracinë. Në treja ka deficit. Ka deficit përqasje, ka deficit cilësie, ka deficit shprese. Dhe besoj që bilanci popullor i njerëzve, i shqiptarëve, ngrihet mbi këto 3 elementë. Të cilët besoj janë të matshëm, janë shumë të matshëm në aspektin e perceptimit, në aspektin e jetës përditshme. Dhe ne mund t'i futim të treja me radhë, mund të hym në... Të marrësh një konsiderat përgjithshme dhe zotit Basha, mund të hym në vazhdim në të 3 komponentët, pra qeveria me veten, qeveria me premtimet, qeveria me Shqipërinë, qeveria me demokracinë, mund të hym të trejave, jam i bindur që e thash dhe përpara, emëruesi i përbashkët i trejave një qeveri zhgënjyse që shqiptarët nuk e meritojnë në vitin 2008-2009. Zoti Basha, përgjigje shumë e thjeshtë e kësaj pyetje tha zoti Blushi, dëshpëruese dhe dështuar qeverisja. Opinioni juaj? Natyrisht që mund ta kthejmë këtë diskutim në një diskutim mbi qeverinë dhe qeverisjen, por në raport me pyetjen që ju keni shtruar për emisionin sot, mendoj që këndvështrimi duhet hapet dhe të drejtohet rreth parë vendit, qytetarëve dhe stadit të zhvillimit sot, 3 vjet e 2 muaj pasi koalicioni djathtë, mazhoranca, së ndërtoi dhe filloi të ushtroi mandatin popullor të 3 korrikut 2005. Dhe në këtë kuadër mendoj se ka shumë për të thënë. Mendoj se ka kaq shumë për të thënë, sa jo vetëm në emisionin e sotëm 2 orësh, por dhe gjatë gjithë kësaj kohe, nëse ka pasur një deficit... Qillojeni me 2 orë njerëz, se pastaj vazhdoj. Nëse ka pasur një deficit në punën e qeverisjes, ka qenë deficiti i ushtrimit të përgjegjësisë për të shpallur publikisht, para publikut, gjithë çka është bërë në këto 3 vite. Megjithatë, mendoj se referencat se sa ka ndryshuar Shqipëria në këto 3 vite dhe se si ka ndryshuar Shqipëria në këto 3 vite janë të shumta. Këto janë referenca sigurisht më të rëndësishme të qytetarëve shqiptar, po janë dhe referenca objektivisht të verifikuara dhe të verifikueshme, siç janë raportet e ndryshme të brendshme dhe të huaja, dhe është padyshim eksperjenca jonë empirike. Së pari do të doja të thoja që kjo qeverisje erdhi në një moment kur vendin e kishte kapluar dëshpërimi dhe stagnacioni, rezultat i drejt për drejt i keq qeverisjes 8 vjeçare të socialistëve, e cila në vitet të fundit i kishte rënduar me një faturë të papërballueshme në formën e korrupsionit, që kishte kapur kuponin shtetërore dhe ushtronte si kapje shteti një faturë mbi $1.4 miliard në vit, për cilën kemi debatuar në këtë studio me zotin Blushi, madje mbaj mend që ju keni bërë një batutë për këtë çështje. Ushtronte një faturë në formën e mos ndëshkimit të krimit, i cili kishte gjetur një enklav në Shqipëri. Jo se rajoni nuk e kishte këtë problem, por Shqipëri kishte një disproporcion jashtëzakonisht madh. Dhe kjo faturë transmetohej drejt për drejt në mënyrën e zhvillimit, apo le të themi në pengesat për zhvillimin e shoqërisë tonë, pengesat për zhvillimin e ekonomisë tonë, dhe ç'është më e rëndësishme, kjo faturë rëndonte mbi integrimin e vendit tonë. Integrimi i Shqipërisë në këto 8 vite ndonse me lëvizje kremilli filloi të lëvizte në drejtimin e duhur, me mbështetjen e gjithë partive politike, mbështetjen e cilën ka edhe sot, pagoi faturën më të shtrenjtë, qoftë për shkak të substancës, mënyrës se si vendi qeverisështe, qoftë për shkak të imazhit që kjo projektonte. Unë mendoj se në këto 3 vite Shqipëria ka ndryshuar rrejtësisht. Dhe këtë sigurisht unë e them sepse jam antar i kësaj mazhorance dhe antar i këtij kabineti dëshmitar i punës që është bërë dhe impaktit që kjo punë ka pasur.
Por mendoj se evidencat për këtë ndryshim sot ne i shohim kudo. Ju mund të përmendni cilën do fush dhe ne mund të diskutojmë se çfarë zhvillimi ka pasur ajo fush. Ne mund të flasim sigurisht për parametrat e qeverisjes që janë më pak të prekshëm për qytetarët tanë, të tillë si mbledhja taksave, dhe kthehemi prapë te 1.4 miliard i cilin 3 vjet përpara konstatoi se zhdukeshte apo ndaheshte, bashkë ndaheshte për ta përkthyer fjalën korrupsion nga latinisht janë shqip. Ne mund të flasim për krimin dhe influencën që ai kishte në shoqëri dhe që ka sot në shoqëri, por unë preferoj që të flasim edhe për fushat që janë më të prekshme për qytetarët, duke filluar në radh parë nga rritja e vazhdueshme ekonomike, e cila në 3 vitet e fundit ka psuar një hof të madh përpara, nga ulja e shifrës së papunësisë, nga sigurimi i mjeteve nëpërmjet mirë administrimit për një infrastrukturë të cilën në vitin 2005 ndonë se qëndronte në programin qeveritar, pak veta e besonin se mund të arrije, madje kemi pamje nga Parlamenti Shqiptar ku anëtarët e minorancës kanë bërë shaka me premtimet e qeverisë shqiptare për infrastrukturën që sot po ndërtohet. Mund të flasim sigurisht për mund ta konkretizojmë pak po. Për cilësinë e arsimit 3 vjet përpara dhe cilësinë e arsimit sot pas 3 vjetësh. Dhe ç'është më e rëndësishmja, mund të flasim për hapat që Shqipëria ka hedhur si rezultat i reformave, si rezultat i luftës kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, si rezultat i të ardhurave që dolën nga kjo luftë dhe u përdoren, u rikthyen qytetarëve shqiptar në formën e benefiteve drejt për drejta, infrastrukturë, shërbime, rroga dhe pensione. Dhe si rezultati këtyre reformave ne mund të flasim padyshim për atë që askush nuk mund ta fsheh. Të gjithë Europa dhe bota e dinë rrugën që Shqipëria ka përshkruar në këto 3 vjet drejt synimeve të saj për të integruar në Bashkimin Evropian dhe në NATO. Siç e patë edhe nga përmbledhja, dhe besoj që kjo është diçka cilës nuk mund të fshihet askush, Shqipëria u fut me një forcë mbinatyrore në një trajektore të përshpejtuar të integrimit evropian dhe euroatlantik. Disa muaj më vonë, Shqipëria pritet të antarësohet plotësisht në NATO dhe brenda kësaj kohe të shkurtër ka hedhur hapa në atë që ishte tërësisht e pamendueshme, e paimagjinueshme 3 vjet më përpara, lëvizjen e lirë të qytetarëve dhe integrimin e plot të vendit mbeje. Mendoj që ndryshimi midis sot dhe 3 vjet përpara është krejtësisht i qartë dhe unë mendoj se majoranca në tërësi me përkushtimin e saj, me vendosmërinë për të ekzekutuar mandatin popullor të 3 korrik 2005-s, me reforma, shpeshherë të vështira, jo të gjitha popullore, ka arritur që në Shqipëri të kthej atë që ishte zhdukur dhe vrarë, shpresën dhe besimin. Mund ta konkretizojmë pak më shumë? Patjetër. Në radhë parë mua më bëhet qefi që Sali Basha është më i qetë se në opozitë. Sepse më ktheve 3 vjet përpara kur debatonim në fushat për shifra dhe për premtime, që asusi besonin atë kohë. Edhe më bëhet qefi që më i qetë sot sepse kupton që çka keni premtuar ishte e pamundur sepse ishte amatoreske, dhe sigurisht nuk mund të realizohej siç nuk është realizuar. Dhe kjo është arsye që duhet të themi sot se edhe unë e thash në fillim kur përmenda të paktën 3 elemente me të cilat qeverisja mund të krahasohet, që qeveria me premtimet e veta ka një ndek të madh. Sepse kemi diskutuar në fushat vazhdimisht dhe nuk mund mos e përsëris çka ju keni premtuar dhe çka sot nuk është në Shqipëri. Dhe Shqipëria nuk është ajo që është në letër, Shqipëria është e vërtet. Shqipëria nuk ka rrugë, Shqipëria nuk ka ujë, Shqipëria nuk ka drita. Shqipëria ka një arsim kaotik, i cili është masiv, po nuk është cilësor, i cili nuk jep shpresë për një punësim dhe për një konkurrencë të shqiptarëve jo me vetëm me njëri tjetrin, po me të tjerët të paktën, nuk jep shpresë për një administratë solide, të integruar, europiane. Shqipëria ka një shëndetësi në batak, një shëndetësi në cilën njerëzit shkojnë për të vdekur dhe për të ngjallur. Shqipëria ka në përgjithësi, e thashtë në fillim, ka hyrë në një fazë depresion ekonomik. Jeta në Shqipëri është më e kushtueshme, shërbimet janë më të këqija dhe këto janë parametrat mbi të cilët mund ngrihet debati dhe bilanci 3 vjeçar. Dhe unë kam shumë thjesht të hyj një bilanci me çfarë keni premtuar në vitin 2005. A mund po ta konkretizojmë që tjetë? Ka premtuar drita 24 orë, gjë që në asnjë vit nuk është realizuar. Përfshi dhe këtë që jemi, përfshi dhe sonde. Se ikën drita 3 herave.
dhe nuk ishte një defekt teknologjik. Kam premtuar ujë sekanëror të paktën në gjithë vinë e Bregdetit për të favorizuar turizmin. Po të shkonin nga Velipoja deri në Sarandë, uji është me pikatore. Dhe sidomos në verë mungon më shumë, atëherë kur duhet jetë me shumicë. Kam premtuar punësim. Punësimi është plaga më e madhe sot në Shqipëri. Kam premtuar të zbusin varfrinë kryesisht përmes punësimit dhe përmes rritjes së cilësisë së shërbimeve. Sot ka më shumë të papunë se çka pasur në vitin 2005. Dhe kjo me statistikë zyrtare e mbështet edhe mbi faktin që po aq shqiptar sa ndoshta donin ta linin Shqipërinë për të gjetur punë në vitin 2005 ka dhe sot. Ndoshta ka dhe më shumë. Para 2 ditësh kam ndjekur në këtë studio një debat për trafikimin ilegal. Është një aneks, por nuk duhet ty aty. Dhe u habita me një statistikë për cilën qeveria nuk ka dhe nuk mban asnjë përgjegjësi. Vetëm nga Greqia këtë vit janë kthyer 12.000 vetë. 12.000 janë kthyer. Pra njerëz që kanë kapërcyer kufirin ilegalisht. Po unë nuk duhet merrem me policimin apo me efektivitetin e policisë në rast, duhet merrem me këta 12.000 vetë, të cilët ikin nga Shqipëria për të gjetur një punë. Dhe 12.000 kthehen, imagjinoni sa ikin dhe nuk kthehen, vetëm në Greqi. Punësimi mbetet një sfidë e pa realizuar. Punësimi i cili strategjikisht në Shqipëri mund zgjidhej të paktën me dy komponentë. Sepse janë 2 dhe ishin dhe mbeten ndoshta 2, përveç shërbimeve, 2 sektor jetik të ekonomisë shqiptare për cilët është bërë shumë pak këto 3 vjet, që ishin bujqësia dhe turizmi. Si 2 burimet e ekonomisë kombëtare në cilat nëse investohet, punësimi mund zbutet. Të dyja praktikisht janë keq apo janë shumë keq, dhe për shkak se ato janë keq dhe për shkak se furnizojnë, ekonominë kombëtare me më pak të ardhura nga ç'duhet ta furnizonin, po ashtu nuk arrin dot si bujqësia, si turizmi të zbusin dhe thash punësimin. Të fusin njerëzit në punë gjatë verës, qoftë duke punuar tokën, duke shitur prodhimet, ashtu dhe duke punuar në një sektor turistik i cili do duhet ishte, dhe jam i bindur do duhet jetë, ndoshta sektori më dobi prurës për ekonominë shqiptare. Pra, mund bëj një bilans gjeneral me premtimet tuaja, pa përmendur absurde si 4.000 kilometra rrugë, apo jo? 4.000 kilometra rrugë që kishin një kosto rurale, kishin një kosto që akoma ky buxheti i Shqipërisë nuk e përballon dot. Pa përmendur faktin që në Shqipëri takset janë rritur, dhe unë mund të them një gjë sot që ne jemi akuzuar, pa absolutisht, ne jemi akuzuar në fakt që në kohën tonë varfroheshin të varfrit dhe pasuroheshin të pasurit. E ka thënë dikush nga ju. Unë po i them që në kohën tuaj varfrohen të 2 palët. Varfrohet dhe i varfri edhe i pasuri. Dhe kjo është logjike, sepse kur i varfri nuk ka fuqi të blej, i pasuri varfrohet, sepse ai ka tregun, ai shet. Dhe kjo është absolutisht e vërtet, sepse në disa raste edhe unë jam dilemë se në fund me kë garojmë ne. Garojmë me një qeveri të djathtë, e cila ka realisht një program djathtë për Shqipërinë, e cila favorizon disa shtresa sociale, e cila bën disa reforma të djathta të cilat nuk i kemi parë, apo garojmë me një qeveri e cila ka vetëm një interes. Tjetë në rregull në letër. Ju doni ti në rregull në letër, jam i bindur dhe sot do kalosh një revistë shifrash, por nuk jeni në rregull me Shqipërinë. Dhe po pse ndërpret? Mos flisni me radhë që mos flasim shumë gjatë. Jam dakord që secili mos ndërpresim, po. Nëse doni të hym konkretisht apo do bëjmë një debat generalizuar. Jam më mirë të hynim konkretisht. Jam okay në çdo rast. Në mënyrë të publiku, po. Unë mendoj se konstatimet... Çdo argument që merrni është mirë ta shkëmbeni me njëri tjetrin, sepse ka shnuar një 10 gjëra zoti Basha, aty s'do ketë kohë. Konstatimet mbi cilët ngretet hipotezat tuaja janë gabuara. Po filloj me konstatimet tuaj të gabuar mbi cilët ngrihen gjithë hipotezat e depresionit ekonomik. As në kuptimin ekonomik të fjalës, edhe një herë depresioni ekonomik është një fenomen i cili tregon të kurrjet e ekonomisë, tregon rritje të papunësisë,
dhe tregon një rënje drastike të çmimeve. Pra, jo, e kundërta. Rritja e çmimesh, rritja e çmimeve, rritja e inflacionit tregon rritje ekonomike kur është në çek. Po s'ka nevojë të argumentojmë mbi teori. Shqipëria nuk është në depresion ekonomik. Përkundrazi, Shqipëria për 2 vitet e fundit ka mësuar një rritje që sipas FMN-s dhe Bankës Botërore është 1 deri 1.5% më e lartë se sa ajo pritura. Një pjesë e madhe e cilës është rezultat i politikave sektoriale strategjike të qeverisë shqiptare, siç është nxitja e turizmit, siç është nxitja e prodhimit bujqësor, siç është rehabilitimi i infrastrukturës shqiptare, e cila siç e dini dhe ju, sepse keni qeverisur për 8 vjet, ka qenë më e keqja në Europën juglindore nga më të këqijat në Europë, e pa krahasuar madje edhe me disa vende të bllokut komunist në Azi. Pra, Shqipëria nuk është depresion ekonomik, në kundërshtim me atë që ju sapo konstatuat si bazën e hipotezës suaj, rritja ekonomike e Shqipërisë është solide dhe për këtë ju mund t'i referoni cili do raport dëshironi ju. Unë nuk kam asnjë preferencë. Mos ju referoni më falni. Leoni të bëj argumentin. Sepse unë desha të dalte raporti me Shqipërinë, po ajo që thatë ju ishte një raport argumentues, nuk u futet në gjëra konkrete. Kur të futemi në gjëra konkrete, diskutojmë gjëra konkrete. Pra, hipoteza juaj e ndërtuar mbi konstatimin se Shqipëria është depresion ekonomik fillon me konstatimin e gabuar. Shqipëria ka rritje ekonomike këtë vit më të kënaqshme në gjithë rajonin e Europës juglindore, të krahasueshme sipas Bankës Botërore dhe Fondit Monetar Ndërkombëtar me Estoninë. Rritja ekonomike e Shqipërisë reflektohet në një numër shifrash dhe agregatësh, të cilët po ashtu janë të konfirmuar jo nga raportet e qeverisë shqiptare. Ju përmendët turizmin. Turizmi këtë vit është afro 6.3 herë më lartë se turizmi në vitin 2004. Është natyrshme dhe ka më shumë shqiptar që ikin për turizëm jashtë shtetit. Është natyrshme, a ka? Çdo vit tjetër. A ka? Po shumë mirë atë. Kjo është një shenjë tjetër që paraja në vend është rritur, që forca blerëse e qytetarit shqiptar është rritur, dhe që ai zgjedh sepse s'ka shërbim. Flasim për cilësinë e shërbimit. Po fakti që ju pranoni që pas ka më shumë shqiptarë që shkojnë turizëm në mënyrë të dërmuese hedh poshtë hipotezën se ka depresion ekonomik. Dhe unë them që dhe kjo nuk është vetëm kontradikt në argumentin tuaj. Ju morët 2 deg të ekonomisë, bujqësinë dhe turizmin. Po flasim për turizmin. Turizmi këtë vit arriti shifrën për 2 milion. Kuptohet Shumica janë turist rajonal, kosovar, maqedonas e tjerë. Po. Dhe besoni të? Po mi keq të janë statistika të pranuara katërcipërisht, ju keni parë të konfirmuara nga shoqata ndërkombëtare e turizmit. Keni pas personalitetet këtu. Po ishte kjo e vërtet? A mundem ta, pastaj mund të hyjmë në argumentit, po unë dëshiroj të tregoj tablon time si shtreguat ju tablon tuaj. Po nuk e beson dot njeri që ka hyrë 2 milion turistë Shqipërisë, do ishin akoma duke mbajtur radhë buke sot. Ju si parlamentar mund të kërkoni policisë kufitare. Që i del 3 milion vetave. Ju si parlamentar mund të kërkoni policisë kufitare. Policisë kufitare, enteve përkatëse, por dhe institucioneve ndërkombëtare si shoqata ndërkombëtare e turizmit. T'ju mbështesin apo mos t'ju mbështesin në këto zona, dhe unë jam i gatshëm, ne kemi kohë deri në zgjedhje, zgjedhjet nuk do të jenë nesër, që në qoftë se shifra që unë jap është e gabuar, të kërkoj falje publikisht, por unë nuk do të kërkoj falje publikisht sepse shifra është korrekte. Akoma pa mbaruar viti 2008, por sezoni ka përfunduar tashmë, Shqipëria në vitin 2008 ka arritur shifrën për 2 milion turistësh, nga 300.000 në vitin 2004. Kjo për turizmin. Dhe sigurisht kjo ka sjellë me vete një fluks zhvillimi jo vetëm për industrinë, por edhe për pjesët mbështetëse të kësaj industrie. Pjesë kryesore është dhe bujqësia shqiptare. Ju keni të drejtë kur thoni që punësimi bujqësia shqiptare e tregon Fevziu. Ju keni të drejtë kur thoni që bujqësia shqiptare ka një rënje punësimi. Po pikërisht rënja e punësimit në bujqësinë shqiptare, ndërkohë që outputi, prodhimi bujqësor është rritur, është një tregues tjetër i forcimit të këtij sektori. Ky vend hyri në këtë tranzicion 15 vjet përpara me një sektor bujqësie i cili prodhonte 30% të prodhimit brendshëm bruto, por në cilin jetonin 70% e qytetarëve. Pra një sektor mizerabël, ku rendimenti ishte afër zeros, dhe ku edhe vetë ekzistenca e atyre që merresh me bujqësi nuk mbështeti dot nga kjo veprimtari. Nuk është bujqësia sot në stadin ku duhet të jetë, apo në stadin ku presim të jetë, por bujqësia ka bërë hapa shumë të përpara, rendimenti në bujqësi është rritur, çka vërtetohet se sot bujqësia zë një pesh në prodhimin e përgjithshëm bruto të Shqipërisë, shumë më të madh për një numër shumë të vogël punonjësish në bujqësi, që tregon që bujqësia po ecën drejt rendimentit më të lartë dhe përshtatjes me tregjet. Dhe ju duhet ta dini si deputeti Korçës, që vetëm në Korçë, në vitin e fundit apo 15 muajt e fundit janë ndërtuar, do ta thoni ju numrin apo t'ju a them unë, 4 frigorifer frutash.
Mbien keq, po këto janë shifrat. Po janë bosh, zotëri. Jo, nuk janë bosh. Frigoriferet janë bosh. Ju siguroj që janë private, nuk janë shtetërore, dhe privati nuk është as budalla, Janë bosh. as budalla, as i pamëshirshëm me kapitalin e vet. Këto frigorifer u ndërtuan për të reflektuar volumin e 8 fishuar të prodhimeve të frutave vetëm në rajonin ku ju jeni deputet. Vetëm në rajonin ku jeni deputet. Unë di këtë shifër për mollët. Tani unë nuk jam specialist se çfarë prodhohet në Korçë. Do mundom të heq pluhurin e njohurive të gjeografisë time. Si nuk e di çfarë prodhohet. 4 frigoriferet janë kryesisht për frutat dhe janë kryesisht për mollët. Në një rajon, edhe një herë ju kujtoj, ku në kohën tuaj, në sajtë të monopolit të ushqimit, që zotronin antarët kabinetit tuaj, Shqipëria jo vetëm që nuk eksportonte apo fuste në frigorifer fruta, por importonte në masë të madhe fruta nga Maqedonia, e cila po ashtu, për dirin tuaj, sot është një importues. Shqipëria eksporton mollë. Rajoni juaj, Korça, eksporton mollë në Maqedoni. Megjithatë, për të mbetur tek mënyra se si e trajtuat debatin, po ne premtuam 4000 kilometra rrugë rurale. Ne sot kemi në ndërtim dhe një pjesë e madhe do të jenë në përfundim të mandatit, pavarësisht se kjo nuk është garë me mandatin, po është garë me kohën e humbur nga Shqipëria, për cilën qeverisja juaj 8 vjeçare ka qenë përgjegjëse në një masë të madhe, 1600 kilometra rrugë parsore dhe sekondare, jo rrugë rurale, dhe kemi në ndërtim 1400 kilometra rrugë rurale. Projekti për përfundimin e 4000 kilometrave rrugë është plotësisht i financuar nga burimet e qeverisë shqiptare, nga ato 1.4 miliard herë 3 që ne mblodhëm që ju nuk i mblidhnit, plus burimet e kreditimit, dhe si që kujtoj, kreditimi i qeverisë shqiptare nga institucionet ndërkombëtare është 12 fishuar gjatë këtyre viteve, duke reflektuar besimin e institucioneve financiare tek kapacitetet e Shqipërisë për të shpenzuar në mënyrë të përgjegjshme dhe për të rikthyer borxhet që merr. Pra sot ne ndërtojmë jo më pak se 3000 kilometra rrugë, nga cilat 1600 kombëtare, 1400 rurale. Dhe kemi në projekt edhe ndërtimin e 2600 kilometra të tjera rrugë rurale. Sigurisht, ky është një proces. Projekt për kë vit? Më falni? Për kër. Se 9 muaj kanë mbetur. Unë nuk mund të përgjigjem në... Nëse i thonë njerëzve që për 9 muaj do bëjnë 2600 kilometra. Jo. 2600 kilometra. Po ndaj me dili Jo, po e deklaroj sot edhe me përvojën time të mëparshme që 2600 kilometra rrugë rurale nuk do të mbyllen dot deri në fund 2019-s. Por ashtu ju garantoj që 2600 kilometra rrugë rurale do të mbyllen jo më vonë se fundi 2011-s. Sigurisht që kjo... 2011 Osmani do të si premtim se nuk do jeni pushtet, po flasim. Shiko, ajo është përgjigja ndaj asaj pyetje, besoj që nuk do të jepet sot, as nga ju, as nga unë, sepse po të na pyesin ne e dim shumë mirë. Flasim për një mandat 4 vjeçar i cili mbaron vitin tjetër. Dhe unë po ju them, në krahasim me qeverisjen tuaj, investimet në rrugë në Shqipëri janë padyshim simbolike për të treguar kontrastin midis mentalitetit të qeverisjes dhe gabimeve të qeverisjes. Ne po i ndërtojmë këto rrugë, po ndërtojmë rrugë të cilat ju as nuk e kishit ndërruar, po ndërtojmë rrugë për cilat ju kishit gënjyer, dhe po e bëjmë këtë tërësisht të financuar nga burimet tona me një mbështetje e cila këtë vit shkon në 50% me financimet tuaja. Në një kohë, edhe një herë ju folit për performancë fiskale, kur ju zotëri merrni borxh për të paguar rrogat e shqiptarëve, sepse për të kaluar tek pika e fundit që ngretët, të varfrit varfroheshin, të pasurit ishin qeveri. Të pasur, të cilët nuk ishin qeveri ose nuk ishin lidhje me qeveritarët, gjatë kohës suaj e di mirë se ç'kan hequr. Të akuzosh të qeverisje që ka rritur taksat, do të thotë të bish në kontradiktën më të madhe me çdo që një Shqipërinë. Ju mund shkoni sot në një parlament të vendeve nordike, po marrëvendet më larg Shqipërisë, dhe të pyesni parlamentarët e komisioneve të jashtme atje, do t'ju thonë që Shqipëria është vendi që ka taksat më të ulta në Europë. Po pse do të pyes ata kur pyes shqiptarët? Por ju ngatroni një koncept. Ju ngatroni konceptin e një shteti që ka taksa e fundit, e mbylla. Ju ngatroni konceptin e një shteti me taksa të ulta, po që i mbledh ato taksa, me konceptin e një shteti me taksat larta, siç ishte shteti që lat ju, por që i vidh ato taksa. Është numrin e telefonit vetëm sa të bëj një anoncim, numrin e telefonit që keni të afishuar në ekran, dërgoni opinionin tuaj nëse zgjedhjet do të ishin sot. Për cilën forcë politike do të votoni? PD apo PS? PD apo PS? Vetëm këto dy fjalë, si dhe kush ka pyetje për të ftuarit, pyetje që do të drejtohen në momentin në pjesën e fundit të emisionit, mund t'i dërgojnë. Dhe në përfundim të kësaj dhe pastaj mund futem me konkrete. Shqipëria pra nuk ka depresion ekonomik, Shqipëria po zhvillohet me ritme shumë të shpejta ekonomike. Kjo reflektohet edhe në zhvillimin e sektorëve ekonomik, edhe në zhvillimin e sektorëve publik. Duke filluar me transportin, duke vazhduar me arsimin, për cilësinë e cilit ne kemi investuar 2 herë më shumë në 3 vjet se ç'keni investuar ju në 8 vjet, dhe në numrin e qytetarëve që përfitojnë nga kjo, duke filluar me arsimin,
ku padyshim askush nuk mund mohoj faktin që sot kemi 2 herë më shumë student në universitete se sa që kishim para një viti. A mund t'ju kërkoja në vijim, jo do ja fjalën, por në vijim që secili nga ju të përzgjidhte 3 argumenta. Zoti Blushi 3 argumenta përse kjo mazhorancë do të humbi dhe ju 3 argumenta se përse kjo mazhorancë do tentoj të fitoj. Që të ishim më konkret. Ti debatonim se cilat Hym nga ty, po duhet të them shumë shkurt. Jo, mbaroni atë që keni, po mendoni ndërkohë sepse për ta bërë më konkrete mund të kishim po. Është në përgjithësi një pozitë e mjerueshme që në cilën kam parë dhe kolegët mi kur ishim qeveri, po në disa raste kam qenë dhe vetë, që është e vërteta, në cilën qeveria apo qeveritarët kërkojnë ngushëllim të ato që ka thonë tuajt për vendin. Në fakt, ne jetojmë këtu edhe pavarësisht se si e shohin tuajt Shqipërinë, pavarësisht nga raportet ndërkombëtare, cilësia e jetës matet çdo ditë këtu. Sigurisht, unë nuk mund pranoj askënd që të shkoj deri në Estoni për të pyetur apo në vendin nordike antarët komisionet parlamenteve nordike për cilësinë e jetës në Shqipëri për taksat. Për taksat në Shqipëri. Ajo ishte më falni, ajo ishte një argument, thjesht për të thënë që argumenti juaj ishte kaq i pa besueshëm saqë mos e ndërprisim edhe mirë. Është një ngushëllim i cili nuk funksionon. Edhe misisht them s'duhet ta përdorësh. Sepse taksat paguhen në Shqipëri dhe taksat vidhen në Shqipëri. Dhe po të hym logjikës se sa vidhet sot dhe se sa të shpuara janë doganat apo tatimet e Shqipërisë, jam gati të debatoj gjithë ditën. Le të hyjmë këtë debat. Absolutisht. Sepse edhe kjo është një konstatim tërësisht i pabazuar. Absolutisht po. Dhe është një parull në fundit. Po sigurisht që nuk është parull. Por atë le të hyjmë këtë debat. Ju më hym kur duash. Por tani taksat në Shqipëri tani taksat ku e bazoni hipotezën tuaj që doganet dhe tatimet shqiptare janë ineficiente dhe ka vjedhje, ndërkohë që unë pretendoj që doganet dhe tatimet shqiptare kanë super performuar në këtë 3 vjet duke siguruar qytetarëve shqiptar një pjesë të mirë të 1.4 miliardit që zhdukeshte gjatë kohës së qeverisë suaj. Po kjo është shumë e thjeshtë madje se kjo është pyetja. Ju thoni argumentet tuaja, unë them të mia. Po më fal, mos më ndërprit. Po. Çdo vit ju keni mungesë realizimesh. Çdo vit keni pa kaluar te realizimet, sepse mund t'i futemi dhe asaj. Mos ikni këtë argument. Ju parashtruat këtë. Mos e ndërprisit, flasi. Mos ndërprej. Çdo vit ju keni mungesë realizimesh. Por me që ftova këtë taksat. Sa ishte mungesa realizimit vitin e kaluar? Të lutem shumë mos më ndërprej. Ju keni çdo vit mungesë realizimit. Vitin e kaluar sa ishte? Si përqindje? Keni një ndek. Falni, vitin e kaluar sa ishte si përqindje mungesa realizimit? $1 milion mes çfarë premtoni? Vitin e kaluar buxheti i shtetit shqiptar u realizua 100%. Mos e ndërprisni. Ka puni nga një po. Pra, më ftova këtë taksat. Po. Dhe logjika e taksave ka të paktën 2 elemente. E para sa nuk mlidhen dhe e dyta sa janë. Tani po them sa janë. Taksat në Shqipëri në përgjithësi janë rritur. Në përgjithësi janë rritur. Me nivelin e 2005-s, cila taksë është rritur zoti Blushi? Të gjitha taksat janë rritur. Ti marrim një nga një. Dhe i vetmi argument. Zoti Blushi, cila taksë është rritur? Po çdo taksë është rritur. Ti marrim një nga një. Çdo taksë, pse janë rritur? Taksa mbi fitimi, sa ka qenë sa është? Më fal një sekond. Taksat janë rritur, gjë shpjegon rritjen e Zoti Blushi, po të flasim me shifra. Sa janë rritur taksat? Ju po thoni janë rritur, unë po ju pyes me që jemi para publikut sa janë rritur. Taksat të varfrit sot paguhen më pak, më shumë taksa. Ju me zotërinë tonë. Çfarë keni parasysh me të varfrit paguhen më shumë taksa? Sepse në kohë çfarë taksash e keni fjalën? Po më lutem marrë pra. Në kohën tonë paguanin tatimin mbi fitimin nga kishte taks progresiv, sot është 10%. Ato që ju konsideroni taks shesh, po, dhe që ja merrnin në fakt atyre që fitojnë më pak. A dini ju se çfarë ata që fitojnë më pak sot paguajnë më shumë. Dhe ata që fitojnë më shumë paguajnë më pak. Kjo është logjika me cilën është ngritur sot buxheti. Dhe kjo është arsyeja që ne themi që në përgjithësi me këtë sistem fiskal, i cili ka vetëm një qëllim se si të mbushi buxhetin për ta çuar në një destinacion, dhe kryesisht destinacioni që keni ju është destinacioni. Keni fjalë për taksën mbi të ardhurat, jo mbi fitimin. Po lutem shumë, mos më ndërpres. Jo thjesht për sqarim. Po kjo u bë kronike tani. Mbi të ardhurat apo mbi fitimin. E kemi bërë disa herë të debat bashkë që tim ndërpret edhe unë ndërpres. Mbi të ardhurat apo mbi fitimin e keni fjalën? Tatimin mbi fitimin. Tatimin mbi fitimin apo mbi të ardhurat? Mbi fitimin. Dakor. Pra, që është 10%. Logjika e buxhetit tuaj është i merr më shumë të varfrit, pra aty që fiton 100.000 lekë rrogë apo 50.000 lekë pension, apo 200.000 lekë rrogë, apo 300.000 lekë rrogë, ai tatohet më shumë se shtatohej përpara, dhe kjo është gjetur si një mundësi për të rritur buxhetin. Ato që ju i quani rritje të bazës buxhetore, në fakt nuk është të taksimit, në fakt nuk është e vërtetë. Është e vërtetë që ata paguajnë më shumë, por nuk funksionon për një qëllim që kjo qeveri më së duket se ka, të kurojë varfrinë. Të kurojë varfrinë. Të kurojë varfrinë, të uli papunësinë, të rrisi cilësinë e shërbimeve, të uli çmimet apo të
ekuilibroj çmimet me të ardhurat personale. Pra, dua të them që në përgjithësi, logjika fiskale apo mbi cilën ngrihet koncepti buxhetor juaj, e thash, funksionon në mënyrë kaotike. I merrni më shumë atij që fiton më pak dhe i merrni më pak atij që fiton më shumë. Mund të përgjigjem për këtë? Jo, nuk mund të përgjigjesh për këtë se jam kohën time. Kjo sa i takon taksave, po mund të hym nëse do zë për zë. Më fole për fshatin. Leoni, më fole për fshatin. Jo, më fole për fshatin. Të marrim një nga një sepse nuk i marr një nga një, fole për fshatin. Jo, me që folet, do të marrim një nga një dhe mos bëjmë debat teknik, se unë nuk kam dalë në debat me jo, politik. Me specialistë e Ministrisë së Financave. Asun. Më vjen keq. Më fole për fshatin. Asun, po më fali do flasim për financat, folet për financat, do flasim për fole për fshatin. Do të më ka dhe jap fjalën pastaj. Folën për fshatin. Po. Dhe thash fillim që besoj që fshati apo bujësia në përgjithësi mbetet një nga, dhe duhet të jetë në parim, një nga burimet kryesore të ekonomisë. Jo për shkak se aty jetojnë plus minus 50% e popullsisë, po për shkak se Shqipëria ka një traditë jo të keqe agrobiznesi apo bujësia në përgjithësi, e cila mund të shërbej për të ulur përgjithësi, për të ulur papunësinë dhe për të rritur cilësinë e jetës, duke ulur padyshim koston e prodhimit dhe çmimet në treg. Sot që flasim, kosto e çdo prodhimi bujësor është më e lartë se jo 3 vjet përpara, por dhe 1 vit përpara po doni. Kosto? Apo çmimi? Kosto. E para kosto dhe dyra çmimi, se këto janë gjëra të lidhura. Sepse nëse ke kosto të ulur nuk ke pse ke çmim të lartë dhe kundërt. Kosto e çdo prodhimi bujësor është e rritur në përgjithësi në Shqipëri. Gjë që ndikon jo vetëm cilësinë e jetës në fshat, por në radhë të parë në cilësinë e jetës në qytet. Pse është rritur kosto? Ta them. Kosto është rritur e para për shkak të investimeve të pakta në sektor, e dyta kryesisht për shkak sepse kushdo që prodhon, tregu nuk e ka në fshat kryesisht. Fshati konsumon shumë pak vetë, do shesin qytet. Dhe kosto e shitjes të mallit në qytet është rritur, e thash për shkak të mungesës investimeve, e dyta për shkak të rritjes së kostos transportit. Në kohën tonë fshati në përgjithësi e paguante naftën me 400 lekë. Është 1500 lekë sot, absolutisht. Është rritur me të paktën 3 herë. Dhe me të paktën 3 herë, për shkak se ju nuk subvenciononi më naftën, sepse thatë që e vjedhin socialistët. Socialistët nuk janë më në pushtet. Çmimet në treg janë më shtrenjtë. Janë më shtrenjtë 3 herë, e thash sepse nuk ka politika për të reduktuar koston e prodhimit bujësor. Dhe për shkak se kosto e prodhimit bujësor është më e lartë, qoftë fshati, qoftë qyteti, të dyja bashk vuajnë. Të dyja bashk vuajnë sepse në 3 vjet janë rritur pakte me 3 herë të gjitha produktet që prodhohen në fshat dhe shiten në qytet. Mundem tani të interqedoj? Jo, mundesh bësh çfarë duash, sigurisht. Dakor, faleminderit. Ta fillojmë me çështjen e taksave. Në radhë parë, thatë që ju vjen të çuditeni ose ju kujtoj kohën se si ndjeshit ju. Nuk besoj se ju kujtoj shumë kohën si ndjeshit ju, sepse kam frikë se raportet ndërkombëtare gjatë kohës që qeverisnit ju nuk kanë qenë asnjë fraksion pozitiv i pozitivitetit që shohim sot në këto raporte, dhe pjesën më të madhe të këtyre shkresave që thatë pse keni marrë janë raportet realisht për t'i ballafaquar nëse është e nevojshme. Por ne mund ta vazhdojmë debatin edhe mbi një pakt të konstatimeve objektive. Dhe në konstatimet objektive më vjen mua tani mirë që t'ju përmend faktin se nëse ka një arritje e cila nuk e keni mohuar as ju, as si forcë politike, as si deputet, sepse nuk mund ta mohoni, është buxheti që mbledh qeveria shqiptare në këto 3 vite.
Në radhë parë Ai është i mashtrim burokratik. Më vjen keq ta them, po është i mashtrim burokratik me cilën nuk mund ngrihet, në radhë të parë, nuk mund ngrihet një strategji. në radhë të parë, në radhë të parë, po jo, ky është i mashtrim letrash. Më thoni pastaj pikat ku doni të Jo, një sekond, është i mashtrim burokratik i cili po zgjatet Shqipëri. Padyshim që ju s'keni çfarë thoni tjetër, po buxheti juaj zotëri rritet në mënyrë të natyrshme. Po nuk rritet në mënyrë të panatyrshme atë çka thoni. Buxheti juaj rritet në mënyrë të natyrshme, siç e keni vënë re, edhe kur nuk keni votuar. Për shkak të rritjes natyrshme që kanë vende të pazhvilluara si Shqipëria, që shkon nga 4 deri në 6%. A pra kemi rritje apo depresion? Ju pranoni që kemi rritje? Kjo është një rritje natyrshme. Sa kemi rritje, s'kemi depresion. Jo, m'fal. Kjo është një rritje natyrshme që shkon nga 4 në 6%. Ju para 10 minuta 7 që Shqipëria ka depresion, tani po thoni që ka rritje ekonomike. Dhe e dyta, ti e kupton çfarë po flasim. Mos bëjmë bisedë konvencionale. Jo, biseda është me fakte. Nuk bëjmë bisedë konvencionale. Atëherë më lejoni sepse tani e kam tani jam unë kohën time. Tani besoj jam unë kohën time. Zoti Basha, e dyta për shkak të rritjes taksave dhe akcizave. Tani edhe një urimet që kanë fryrë. Tash unë ju dëgjova, duhet të dëgjoni edhe ju. Natyrshë buxhetin tuaj. Ta mbaroj dhe ju afuz buxhetin si për diskutimi, po. Sigurisht që buxheti është rritur progresivisht në 3 vite. Dhe dëshmi e kësaj është fakti që çdo, po nuk ka qeveri të botë që ka po ju lutem buxhet më të vogël se viti. Po ju lutem. Kjo është një medalje sociale. Le ta mbaroj fjalën dhe ju jap se po. Ju jeni parlamentar dhe ju aprovoni buxhetin që planifikon ose nuk aprovoni normalisht, opozita nuk e aprovon asnjëherë. Buxhetin që ne paraqesim për vitin që vjen dhe në fund të vitit ose disa muaj më vonë, në fakt 6 muaj më vonë, buxhetin faktik. Dhe këto dy dokumente, të cilët janë dokumente publike, miratohen në parlament, tregojnë saktësisht se sa para ka mbledhur qeveria, sa para ka marrë hua qeveria, si i ka destinuar këto para, si i ka planifikuar t'i harxojë dhe si i ka harxuar realisht. Dhe është padyshim dokumenti themelor mbi cilin mund gjykohen politikat e një qeverie. Mund gjykohet aftësia për të mbledhur të ardhurat, që sigurisht reflekton tek aftësia për të administruar pastër dhe pa korrupsion doganat dhe tatimet. Aftësia për të destinuar dhe falni temë që taktikisht duhet të ftosh, që është korrupsioni. Zoti Fevziu. Ju e jap fjalën pastaj të gjeni argumentat e taktikisht nuk duhet të ftosh në temë në fushë minuar si korrupsioni. Ta mbaroj argumentat e tij pastaj ju jap fjalën. Në cilat argumenta ju doni hyni në debat, po. Do të blejoni. Luftojnë korrupsion, jam gati të. S'ka rëndësi. Të mbaroj dhe ju jap fjalën. Unë jam gati të një javë për ju të debatojmë për korrupsionin, po kam përshtypjen që vazhdoni atë që keni për të dhe ju jap fjalën. Ju nuk mund të rini një javë me mua se nuk mund të për shkak korrupsionit, e kupton? Jo, unë nuk mund të rini një javë me ju sepse unë jam pjesë e një ekipi që qeveris. Mos bëni batuta personale. Megjithatë, a mund ta vazhdojmë? Mos e ktheni me batutat, lutem. Mbaroj fjalën. A mundem zoti Blushi? A mundem të mbaroj? Qofse mund të paraqes pikpamjen time. Po nuk mund të përgjigjem sa herë më fton, ky është problemi. Më ftove të flas për korrupsionin. Zoti Blushi, ta mbaroj se është në. Sado që nuk kam një raport robotik, filloj të flas vetë. Të lutem. Po. Mund ta bëjmë atë pa merak. Mbaroj edhe që mos u ktheni tani me të. Buxheti. Pra, ky është fakti për buxhetin. Kështu administrohet buxheti. Buxheti nuk fshihet dot. Nuk futet dot minareja në xhep. Po ku jam pra? Po, zoti Blushi tash. Po mos e ndërprisim. Mos e ndërprisim fjalën. Okej. 3 vite. Në 3 vite çdo verë Parlamenti shqiptar me shumicë votash ka kaluar një buxhet të dytë. Pse një buxhet dytë? Sepse çdo nëntor, Fondi Monetar Ndërkombëtar, me cilin Shqipëria ka një marrëveshje, insistonte në një parashikim të mbledhjes së të ardhurave nga shteti shqiptar, i cili nuk i përputheshte ambicieve të kësaj qeverie, por që gjithmonë vinte me një rritje natyrale siç përmendet ju. Pra çdo vit FMN thoshte po, duke qenë që këtë vit ekonomia ka psuar rritje, duke qenë që administrata juaj ka njohur përmirësimin e radhës, ju do të mbledhni kaq. Dhe në një marrëveshje zotërinj, në një marrëveshje gentleman si quhesh, ne pranonim atë verdikt me kusht që nëse administrata jon, tatimore fiskale, provonte se do të mblidhte, ashtu siç parashikonim ne si qeveri, të mandatuarit të këtij populli, në përputhje me parashikimet tona, dhe jo të rritjes normale të FMN-s, të rritjes si në çdo vend tjetër, këto para të destinoheshin për një buxhet të dytë. Çdo vit ky buxhet është paraqitur në parlament. Çdo vit ky buxhet ka zënë një përqindje prej 18 më të voglin. Po kjo është procedurë. Më falni zoti Blushi. Deri 28% të buxhetit zoti Blushi. Po tani mleoni. Unë ju dëgjova për taksa, po do të kthej përgjigje. Do të them vetëm diçka. Po jo më vjen keq tani. Jo, më fal shumë. Zoti Fevziu, vjen keq. Nuk ka mbaroj fjalën vetë do ja fjalën. Më lejoni, po s'ka, vetëm ju keni folur. Unë do jap argumentet, pastaj bëni komentet. Unë nuk kam dyshim që s'do ju mbush mendjen ju sonte, sepse ju keni ardhur këtu me një mendje të ndarë. Por kemi një audiencë që duhet ta respektojmë. Dhe për hir të kësaj audiencë ju duhet të mbaroj argumentet e mia. Lëri të mbaroj argumentet do ja. Me gjithë ekzigjencën maksimale që kam për opozitën.
Atëherë, çdo vit ky buxhet është paraqitur dhe ka pas 18 deri 28% të buxhetit vjetor. Të gjitha këto të ardhura, zoti Blushi, të gjitha këto të ardhura janë të ardhura të mbledhura nga organet tatimore dhe doganore të Shqipërisë në një veprimtari dhe aktivitet të njohur botërisht si më i miri performues i të gjithë vendeve në tranzicion. I njohur si më i miri performues jo vetëm për faktin se janë mbledhur kaq shumë, por sepse këto të ardhura janë mbledhur në një kohë kur qeveria shqiptare uli taksat. Dhe tani të vim tek argumentet që parashtrohet ju. Pse akoma do flasësh? Argumenti që taksat janë rritur nuk qëndron. Pasi taksa mbi të ardhurat personale është sheshuar në 10%. Sa ishte për Ndërkohë që shkonte deri në 48% gjatë qeverisë suaj. Për të pasur. Ishte për të pasur. Po, më falni. Sa paguani varfër kontën? Jo, më falni. Jo tatimin mbi fitimin. Jo, më falni. Zoti Blushi, po lutem. Po ta thash, Zoti Fevziu, a mund tani të shtilloj argumentin tim? A mund të shtilloj argumentin tim? Jo, nuk mund të ikesh në argumentin. Ky është debati që kemi. Po kjo nuk ka sens. Po më fal pra. Po ju duhet mbledhni të flasun. Unë dëgjova argumentin tuaj dhe unë do ju përgjigjem. Ju dëgjova, nuk ka nevojë ta përsërisni. Ka një bazament logjik mbi të cilin nuk mund të. Zoti Blushi, unë ju dëgjova. Zoti Blushi, unë po e them, po ju s'po mlini ta them. Më lejoni ta them. Jo më kam i pyetur për. Zoti Fevziu. Të pasur sot paguajnë më pak dhe të varfër më shumë. Është apo s'është vërtet? Zoti Fevziu. Ky është debati. Ja ta mbaroj. Të finalizoj argumentin tim. Unë ju dëgjova, ju keni thënë të njëjtën gjë 3 herë dhe nuk prisni që t'ju jap përgjigje. Kjo s'është e drejtë. Po mbaroj tani më së pari. Bëhet fjalë për tatimin mbi të ardhurat dhe jo mbi tatimin mbi fitimin. Tatimi mbi fitimin është tatimi i cili i jepet korporatave dhe njësive ekonomike, jo personave. Si është sot? 10%. 10% dhe këtu nuk bëhet fjalë për rrogtar, zoti Blushi, tu bëhet fjalë të fola për po tani të lutem shumë. Të fola për rrogtar. Njerëz që krijojnë fitim në Shqipëri janë më pak se kjo është një taktikë e mirë për ta tretur debatin, po jo për ta zhvilluar debatin. Po ja të zhvillojmë debatin pra. Ju thatë un po ju përgjigjem. Edhe një herë ju thatë. Pra, kjo performancë fiskale është bërë në kushtet kur taksa e shesht për 10%, më e ulta në Europë, u prezantua në të gjithë kuadrin fiskal. Kjo nuk është taksa më e ulët në Europë. Cila është më ulët? Po absolutisht pra. Cila është më ulët? Po nuk ka asnjë vend sot në kushtet tona. Cila është më ulët? Nëse keni prirë të argumentit. Atëherë dakord, po vazhdojmë. Më vjen keq tani. Atëherë, lutem, atëherë. Ja krahason Shqipërinë me Francën. Zoti Blushi, jo. Franca ka tjetër sistem. Nëse ju gënjen mendja si kryeministri thotë ne jemi në çatinë e botës për të bërë biznes dhe krahason vetëm me Francën, me Anglinë, me Gjermaninë. Atëre më vjen çudi se si. Zoti Blushi, tani nuk ka nevojë të prezantojmë një ai veske propagandistike ti debati. Po nuk është propagandistike pra. Të mbetemi tek argumentet. Që kam taksa më të ulta në botë. Zoti Blushi, po keni 25 minuta që flisni dhe s'mbet të them argumentet. Unë mund të them argumentat dhe ju mund thoni se kush çalon nga argumentet e mia. Po nuk mund të rrihesh në një debat tani ky është njerëzit e zgjumi, unë nuk kam marrë për të vënë njerëzit në gjumë. Jo zoti Blushi, ju folët. Për të vënë njerëzit në gjumë, unë nuk marr pjesë. Ju folët dhe i vut njerëzit në gjumë me propagandën tuaj. Tani mos bëni leoni ti vedhë unë në gjumë. Po baronet e ju do të kërkoj argumente. Në debat procedural. Edhe një herë, jo s'është procedural, është thellësisht politik. Ju thatë që doganet dhe tatimet nuk kanë performuar, unë sapo ju thash që buxheti sekondar i çdo viti është dëshmia më e prekshme. Është në parlament, është në parlament, është e kundëra sepse nuk keni prova më e dukshme. Nuk keni aftësi planifikuese. Është dhe prandaj i riktheheni. Po unë do të vi dhe ta gajon, nëse ju më leoni të flas. Po ju po më vjen keq, edhe në mungesë të një, edhe në mungesë të një zhurmuesi tani s'po lejon zhvilloj buxhetin në ver. Zoti Blushi. Po. E keni gabim. Nuk është korrektim. Janë ardhura shtesë. Është korrektim. E keni gabim. Ju korrektoni çdo qytetar mund ta kërkojë në letër ose ta klikojë në internet buxhetin e Shqipërisë. Janë shifra konkrete. Është pak teknik për publikun. Atëherë është teknik, po ai e parashtroi në kontekstin politik dhe po ju s'po më lejoni ta përfundoj. Për çfarë do të flasë? Ja ta mbaroj dhe do të futem argumentet. Zoti Blushi, ne mund të flasim për do zgjidhni 3 argumenta do ja kërkoj njërit dhe tjetrit pastaj që debatoni. Flasim për çfarë dëshironi ju dhe unë do të shmang nga asnjë temë me një kusht. Që kur ju parashtroni argumentat dhe unë i dëgjoj dhe ju të dëgjoni mua. Jemi dakord për këtë? Më thuaj një produkt që nuk është më i shtrenjtë. Më lejoni, sepse nuk mund ta vazhdoj. Më lejoni, po lere këto populizma. Më thuaj një produkt që sot është më i lirë se nëse sot do të kishte një produkt më të lirë në Shqipëri se sa dje do të thotë që Shqipëria është në krizë. Ju dini shumë mirë teorinë ekonomike. Sepse ekonomia që rritet në bazë më thuaj një produkt të cilësisë shërbimeve që vjen me rritjen e çmimit të shërbimeve. Tash më lejoni mua, mos bëj teori ekonomike se kjo nuk është teoria ekonomike, nuk i intereson qytetarëve. Më jep një produkt i cili sot në Shqipëri shitet më lirë në treg se sa 3 vjet përpara. Se sa 3 vjet, apo po ju them, një vit përpara. Ose se sa një muaj përpara. Okej. Atë po ju them. Në qoftë se në bazë të teorisë ekonomike bazike dhe unë shpresoj të ketë student ekonomik. Jo, s'është shumë. Po ja ta mbaroj. Në qoftë se në Shqipëri. Po le ta mbaroj argumentin sa të flasit. Çfarë ka për të? Po.
Në qoftë se në Shqipëri sot do të kishte produkte ekonomike më të lira se 3 vjet përpara, kjo do të ndodhte për 2 anomali. Ose sepse ato produkte 3 vjet përpara ishin të mbivlerësuara, siç ka ndodhur me rastin e disa produkteve strategjike si hidrokarburët, ose sepse ky vend, siç do të ndodhë së shpejti fatkeqësisht në disa vende, futet në një krizë ekonomike. Kriza ekonomike, zoti Blushi, dhe kjo është ABC e ekonomisë, është ai fenomen kur prodhimi bie, punësimi bie dhe çmimet bien. Rritja graduale e çmimeve me një inflacion të shëndetshëm prej 3% nuk është asgjë tjetër veçse indikator i rritjes ekonomike, sepse një fshatar që të ketë motivimin, me që folet për fshatin, që të ketë motivimin të shes produktet e tij, duhet të ketë sigurinë zoti Blushi, që puna e tij. Çfarë po thua? Po i thua shqiptarëve, po i thua shqiptarëve që çmimet rriten si pjesë e rritjes ekonomike. Si pjesë e problemeve që ka bota sot. Jo. Po këtë po i thua? Jo. Po jo, këtë po i thua. Sajoni tani. Po them që rritja e çmimeve. Po e teorizon. E kupton, po e teorizon. Ju e nisët teorizon. Ky nuk është një debat teorik, është një debat praktik. Atëherë zoti Blushi, nëse taktika juaj është, nëse taktika juaj është mos më leni fjalën, unë do ndjek taktikën time për të folur. Sepse unë s'kam detyrim vetëm të jemi sjellshëm me ju, kam detyrim të shpalos tezat e mia këtu siç shpaloset ju. Dhe unë ju dëgjova me kujdes, ju s'po më lini të flas. Ju s'po më lini të flas, nëse nuk keni arsye tjetër përveç frikës për argumenteve që unë do të parashtroj, ju kërkoj kortezin të më lini të flas. Po unë nuk kam të më lini të flas dhe të tregojnë radh parë, të tregojnë të parë versionin tim dhe të tregojnë radh të dytë zoti Blushi se ku gabuat dhe çfarë ishte e pavërtetë në atë që u parashtruat. Atëherë, çmimi është një gjë praktike. Zoti Blushi, e kuptoni që ju po harxhoni kohën e këtij emisioni për të mos më lënë mua të folur? A nuk keni brerë ndërgjegje për këtë? Në kohën e tij tani unë nuk mund të them çfarë argumenta duhet jetë. Po doni t'ju amas ai edhe një herë po ju them. Doni t'ju amas kohën që nga ky sekond. Jo, edhe një herë. Ju limitoj me ju folet për financat, ju folet për fshatin. Ju s'keni lënë t'ju përgjigjem as për njërin as për tjetrën. Ju pretendoni zoti Blushi që rritja e tatimit, që ulja e taksës në 10% për tatimin me fitimin dhe tatimin mbi të ardhurat ka sjell efekte pabarazie sociale. Dhe padyshim si socialist, si antar i Partisë Socialiste, një partie që beson në rishpërndarjen e të ardhurave, në taksimin e rëndë dhe shpërndarjen për shtresat nevojë si përparim, ndërkohë që ne djathtë besojmë që mënyra për të përparuar është të krijosh oportunitete çdo kujt në mënyrë të barabartë që të ecë përpara me iniciativën e lirë. Ju keni çështjen tuaj këtu. Por e vërteta është që hipoteza jote nuk qëndron. Pasi çdo 10% zoti Blushi të rrogave nën minimumin jetik subsidohet. Dhe këtë ju duhet ta dini. Absolutisht. Dhe nëse nuk e dini, nëse nuk e dini është mungesë përgjegjësinë, nëse e fshihni, nëse e fshihni është gënjeshtër, subsidohet drejt për drejt nga buxheti i shtetit. Në atë buxhet zoti Blushi, për cilin ju nuk ngreni asnjë kartonin e shit, zoti Blushi, ka 20 veçantë, ka 20 veçantë, në atë buxhet që ju nuk votoni asnjë, ka 20 veçantë, ku qeveria shqiptare subsidon të gjitha rrogat buxhetore. Kjo është një qeveri që nuk subvencionon më. Nën nivelin e 350.000 lekëve, duke i rikthyer në mënyrë integrale zoti Blushi, në mënyrë integrale 10%. Pse është kjo atë? Çfarë subvenciononi? Sepse. Çfarë më thuaj? Sepse akcizën e naftës. Po më thuaj po apo jo? E subvenciononi më naftën në bujqësinë? Po apo jo? Ne jemi, më fal, po apo jo? Kë? Naftën në bujqësinë. Do të vijmë te po apo jo, më kaq. Nuk kemi qeveri subvencioniste. Ilaçet subvenciononi? Dhe në fakt subvencioni, po skema ilaçeve subvencionohet. Nuk subvencionohet. Arsimi subvencionohet. Jo, libra do. Shëndetësia subvencionohet. Pensionet subvencionohen, të gjitha vijnë nga buxheti i shtetit për shkak se ky shtet nisi me një portofol të dështuar dhe të falimentuar. Jo, deri tani po flisim se si i mbledhi parat. Tani po desh e hym se si i shpenzoni. Prit pra se. Po pra se si i shpenzoni. Le ta mbaroj se deri tani ke folur vetëm ti. Unë nuk kam folur fare, se unë po detyrojmë bëj pyetjen. Edhe një po ju them, zotri, ju doni të ikni një argument i bazë. Dhe ky argument bazë, zoti Blushi, është që ju nuk ikni dot. Sepse unë do t'i rikthejmë sa herë që ju të përpiqeni të ma mbysni. Kujt? Faktit që buxheti suplementar tregon që pavarësisht prej uljes së taksave në taksë të sheshtë, Shqipëria i ka shkëputur në 3 vite, dhe këtë ju s'doni ta dëgjoni, në 3 vite, po të shkoni të klikoni në website-in tuaj, të parlamentit tuaj dhe parlamentit tim, në 3 vite i ka shkëputur korrupsionit të këtij vendi 3.2 miliard dollar dhe i ka ridestinuar nëpërmjet buxhetit të shtetit, do të rrim tu.
I ka ridestinuar në përmjet buxhetit të shtetit. Si i ka ridestinuar? A mund të gjeni tre? Si, më falni, si i ka ridestinuar? Më falë se nuk mund të ikim që këtu. Si i ka ridestinuar? Sepse ky debat nuk është një... Mund flasim me korrupsionin, po do mbarojmë këtë njerëz. Ky debat nuk është një piruet nga bujësia në turizëm. Ju folet për bujësi. Ky është debat i vërtet. Ju folet për bujësi dhe argumenta që doni të diskutoni. Bëhet sot çdo shtëpi. Në fushatën tuaj prej 4 muajsh për të impresionuar fshatin, sepse shifrat e fshatit në sondazhet që ju bëni nuk ju dalin apo që duhet. Jo, më fal, doja 3 argumenta ju, 3 argumenta zoti Basha. Ju thoni që fshati ka ecur mbrapa. Unë po ju them këto dy gjëra. Së pari, fshati jonë në kundërshtim atë që thatë. Po kjo është kopa limit, se ka gjysmëmarrje që flet. Jo, s'kam. Jeni ju që jo mas kohën me njerë mas kësaj në argumente tjera, por mas do jetë nga 5 minuta se cilit. Për fshatin më thej unë dua 1 minutë më pak kohë se sa ju, vetëm mos më ndërprisni ju. Di që ku ka 1 minutë kohë më pak se ju. 4 frigorifer, ka i ditë për fshat. Jo, 1 sekond. Ju thatë se fshati ka një traditë shkëlqyer. Fshati nuk ka një traditë shkëlqyer dhe ju këtë e dini mirë. Fshati ka një traditë ku ja morën dhe pulat fshatarëve. Fshati ka një traditë ku trashëgoi si rezultati 7501-shit një numër ngastrash në të cilat nuk mund të përdorte teknologjitë më moderne. Çfarë quhen traditë shkëlqyer? Fshati ka një traditë të tmerrshme. Fshati ka një traditë të tmerrshme. Tradita e fshatit ka një traditë të tmerrshme të ministrave të bujqësisë, të cilat mbysnin produktin e brendshëm duke stimuluar eksportin, sepse ishin ata tregtarët e madrave. Dhe para që bëm, hoqëm këto monopole. E dyta që bëm, sollëm një kuadër tatimor dhe doganor që e bërit mundur që produktet e fshatit shqiptar të vinin në tregjet shqiptare. Dhe e treta që juve s'ju pëlqen, kosto e lëvizjes të këtyre produkteve, kosto relative e lëvizjes të këtyre produkteve ka ndryshuar, sepse sot në mbar Shqipërinë janë ndërtuar mbi 26 tregje rajonale, janë në ndërtim apo kanë përfunduar së ndërtuar 1400 km rrugë dhe është në mbështetje të plot skema e rritjes së financimit për teknologjinë bujqësore dhe për trajnimin e fshatarëve, çka ka sjell, më falni. Të dytë, ju futëm në mes tani që mos i shihni njëri tjetrin. Zoti Fevziu, çfarë ka sjell? Un kam jo duhet. O Fevzi jo fal, do të them diçka. Ka gjithmonë ka pasur e mbajmë që nga koha kur isha në shkollë, që ka pasur gjithmonë një diferencë mes atij që reziton dhe atij që arsyeton. Kjo është diferenca që kemi sot. A mund të më dëgjoni? Unë nuk kam marrë për të rezituar. Ju lutem. Jo, do flas 1 minutë. Jo, ja bun për. Më gjeni 3 argumentat që doni të diskutojmë tani. Do të gjej 40 argumenta. Jo, 3 që doni të diskutojmë. Cilat janë? Më gjeni 3 ju, 3 ju zoti Basha. Më gjeni 3 argumenta të jap të diskutoni. Po 1 minutë. 3 korrupsionin that, çfarë doni tjetër? Më gjeni 2 argumenta të cilat doni të diskutoni. Ju jap nga 10 minuta. Më fal, në fillim fare të dash 3 element. Të dash 3 element me cilët në fakt. Më gjej 3 më konkret. 1 sekond bra. Po. Fillim fare thash të gjë. Që në përgjithësi qeveria marret me këto 3 element. E para me premtimet, e dyta me atë që është vendi sot, e treta me institucionet, pra me cilësinë e demokracisë. Për kohën që ajo qeveris. Nëse do të hyjmë të trejave, i hyjmë të tre. Po, do hyjmë 3, do më gjeni dhe ju zoti Basha 3, vetëm 1 sekond. Derisa mendoni 3 argumentat, ndërkohë po ju them edhe një herë që në numrin e telefonit që keni të afishuar në ekran dërgoni opinionet tuaja se nëse zgjedhjet do zhvilloheshin sot, cilën forcë politike do të votonit, Partinë Demokratike apo Partisë Socialiste. Shkëputemi pak sekonda për spotet publicitare dhe rikthehemi sërish në këtë ballafaqim. Ju lutem të dy debatuesit gjeni nga 3 argumenta, secilin prej tyre do të diskutojmë 10 minuta, 5 minuta kohë njëri, 5 minuta kohë tjetri. Jemi rikthyer sërish në transmetim të drejt për drejt në këtë ballafaqim që sikur se thash dhe në fillim sa i ka vetëm një pyetje, ka vetëm një temë dhe titullohet Kush fiton. Partia Demokratike apo Partia Socialiste është një ballafaqim midis ministrit të jashtëm zotit Lulzim Basha dhe deputetit të Partisë Socialiste zotit Ben Blushi, një debat padyshim i tensionuar brenda tij, jo i zhurmshëm, por i tensionuar. Në pjesën e dytë, që unë do ta mbaj për 30 minuta, do doja që dy të ftuarit, duke nisur nga zoti Blushi, zoti Basha, të më gjejnë 1, 2 apo 3 argumenta sa ata të bien dakord për t'i diskutuar, për t'i ballafaquar në mënyrë që t'jenë më të prekshme për publikun, do të ndaj kohën në mënyrë të racionale me dysyre. 5 minuta njëri, 5 minuta tjetri, jam duke e kontrolluar në kronometër. Ndërkohë, po insistoj edhe njerë që numrin e telefonit që keni të afishuar në ekran, dërgoni opinionin tuaj, nëse zgjedhjet do të zhvilloheshin sot, për cilën parti politike do të votonit, Partinë Demokratike apo Partinë Socialiste, Partinë Demokratike apo Partinë Socialiste. Pra vetëm këtë opinion. Zoti Blushi, 1, 2 apo 3 argumenta doni zgjidhni për të debatuar. Dhe mi thoni vetë cilat janë. E para, argumentat duhet zgjidhësh vetë. Pra, jo, cilat doni ju t'i përballni sepse mendoni që mund t'jenë pjesë. Korrupsionin thatë më parë, doni ta përballni? Dua ta përballë sepse më ftoi zoti Basha. Zoti Basha, ju ç'argument doni? Më fal, ta mbaroj. Po. Nuk mund të hiqi një pikë në cilën më ftoi, sepse kam zakon që nuk i përgjigjen ftesave. Dhe zoti Basha më ftoi dhe ky është debat që kemi bërë disa herë në këtë studio, edhe jashtë kësaj, dhe kjo ishte ndoshta kryetema e fushatës vitit 2005. Mbi cilën ngritën një platformë shpifje
për të ardhur kushtet. Po, vazhdoni. Jemi në vitin 2008. Në vitin 2008, kur sigurisht mund të flasim me shifra, mund të flasim me perceptim, flasim me cilësi jete, flasim me, po në radhë parë do të flasim me fakte, po dhe me bëma. Sepse shifrat mund të interpretohen, por bëmat janë televizor. Flasim për bëmat. Sepse e thash, ju më ftoni të flasë për shifra, jam i gatshëm, por çdo teme për mbi cilën ngrejmë argumentat duhet ta lidhim me një ngjarje. Hym shumë pak për të shkruar korrupsion. Te korrupsioni si një komponent i cili ose ka zhgënjur shqiptarët, sepse shqiptarët nuk kishin as iluzion se do vinë në pushtet në vitin 2005 një qeveri e pa korruptuar. Por te korrupsioni si një element i cili për fat keq nuk i ka vjedhur shqiptarët për 30 vjet, po në fakt i ka vrarë. Dhe po të hyjmë një debati banal, i cili bëhet sot në Shqipëri, çfarë thonë shqiptarët? Kishte korrupsion në kohën socialiste, por nuk vdisin njerëzit për shkak të korrupsionit. Në kohën tuaj njerëzit vdesin për shkak të korrupsionit. E sigurisht nuk besoj që nuk besoj që pret që unë të lëmë një bombën e madhe të korrupsionit që është Gërdeci. Pse? Jo për të abuzuar me Gërdecin, jo për të abuzuar, po si një simbolik e faktit që makutëria për të vjedhur dhe për të bërë para shkaktoi viktima. Si një simbolik e faktit që dështuan institucionet, sepse institucionet u përdorën për të vjedhur. Si simbolik e faktit që u menaxhua keq dhe u vodh edhe mbasi njerëzit vdiqën. Absolutisht. U vodhën njerëzit edhe mbasi u vranë dhe mbasi prona u shkatërrua. Flas për Gërdecin sepse besoj që ka lënë gjurmë dhe ka lënë plagë në ndërgjegjën e shqiptarëve, një plagë e cila do vazhdoj ndoshta po aq sa vitit 97. Dhe janë gjëra që nuk mund të harrohen, sepse edhe këto konsiderohen bëma, nuk janë fakte. Fakt mund të jetë ajo që ka ndodhur në 3 javët e fundit, fazliq, kurse Gërdeci është bëm. Dhe po të hyjmë korrupsionit, çfarë rezulton sot në Shqipëri? Rezulton që nuk vjedhin më doganierët, gjë që mund të ketë qenë e vërtetë në kohën tonë. Nuk vjedhin më tarimorët, gjë që mund të ketë qenë përgjithsisht e vërtetë në kohën tonë. Nuk vjedhin më policët, gjë që mund të ketë qenë dhe është e vërtetë në kohën tonë dhe kohën tuaj. Vjedhin nga kryeministri te ministrat. Vjedhin familisht, vjedhin si grup politik, vjedhin si grup financiar, vjedhin deri në atë pikë sa para 2-3 javësh do dhe gjë pa imagjinueshme, nuk mund ta kisha besuar, jo për shkak se e konsideroj kryeministin naiv, por nuk e konsideroj dhe aq budalla, që del dhe mbron një hajdut televizor dhe thotë ky Fazliç është miku im. Dhe kam pyetur vetëm ditë, kam thënë, po për çfarë e mbron? Do mbronte me një zell, një biznesmen shqiptar, janë sulmuar biznesmenët në Shqipëri, janë bërë cop nga kryeministri apo nga klasa politike, por nuk ka rëndësi. Nuk kam parë ndonjëherë dalë të mbron një biznesmen shqiptar. Nuk e mbron nga naiviteti, nuk e mbron nga budalluku, e mbron nga interesi. E mbron nga interesi dhe për të e çon mbrojtjen aq larg sa vë në një kuotë Fazliç me prokurorin e përgjithshëm. Pra i thonë institucioneve nuk keni drejt hetoni, nuk duhet hetoni, duhet të jeni pavarur për kë? Për njëri i cili akuzohet të paktën deri tani për evazion fiskal. Pra, dua të them që korrupsioni në Shqipëri nuk ka mbaruar me ardhen tuaj në pushtet, përkundazi është një tipologji tjetër korrupsioni. Është një stil tjetër të vjedhuri, një stil në cilin të thash nuk vjedh doganieri, po vjedh ministri. Nuk vjedh ai që mbledh taksat në pazar, po vjedh ai që emron ato që mbledh taksat në pazar. Përsëris. Jo, nuk po përsëris. Pra, të gjitha shifrat mbi cilat ngre një propagandë zhgënjyese dhe amatore, politike apo elektorale, nuk qëndrojnë. Nuk qëndrojnë për shkak se
shqiptarët jetojnë me varfrin, shqiptarët jetojnë me dhimbje do thosha, me faktin që kanë në krye një qeveri e cila po pse ndërpret? Jo, po i maskon. Dishte të thosha keni fol 6 minuta, do vazhdoni më gjatë se do t'jap njëjtën kohë apo doni ta? Padyshim do vazhdoj. Padyshim do vazhdoj. T'jap njëjtën kohë, po doja ta kishit më Padyshim do vazhdoj ballafaqiuse. për të folur për korrupsionin, 6 minuta e cila është një temë e cila nuk mund neglizhohet. Një temë apo një krye temë që nuk mund neglizhohet dhe që rrezon, ta thash përpara, gjithë platformën mbi të cilët ngritet shpifjen e vitit 2005. Dhe korrupsioni që bëhet nuk matet me sasinë e buxhetit, matet në jetë e përditshme. Matet ngërdec, dhe mos më thuaj Transparency International, sepse Transparency International nuk thot zotëri se sa vjet kryeministri dhe familja e tij, nuk thot se sa dhe pse duhet që të bësh biznes në Shqipëri, të kalosh nga zyra avokatore e vajzës kryeministrit, nuk thot se sa dhe pse që të bësh biznes duhet të kesh ortak okult djalin e kryeministrit, nuk thot se sa dhe pse që të bësh biznes duhet të hapësh një firmë me familjarët tuaj, apo jo? Nuk thot se sa dhe pse që në përgjithësi të kesh sukses administrativ apo financiar në Shqipëri, bësh një biznes legal, duhet që të kalosh nga kjo linjë pushteti dhe nëse të kapin me presh në duar, ke një garanci në fakt, siç ndodhi zot Fazlić, që të mbron kryeministri. Mundem? Edhe mundesh, sigurisht, po jo, po pyet zotin Fevziu, se juve s'mund t'i marr leje. Baruat? Si jeni pjesë 7 minuta. Okej. Vazhdo. Atëherë. Nëse do flas deri 7 minuta, unë mbaroj. Po, 7 minuta, po di. Jo. Ora është 22:11, 22:18 janë ndërpres. 8 minuta realisht, po nesër. 7 minuta ishte. Ndryshimi më i madh në këto 3 vite është mënyra se si trajtohen tema të tilla si korrupsioni dhe shembuj të tillë këto 3 vite dhe më përpara. Sigurisht që korrupsioni ka marrë goditjen më vdekjeprurse gjithkohën e tranzicionit të saj. Dhe kjo vërtetohet jo vetëm nga shifrat e buxhetit që ju dashun, por rreth parë nga perceptimi i vetë qytetarëve, i cili matet objektivisht nga raportet të cilat ju nuk dëshironi t'ju citoj, por të cilin unë do ju citoj prapë se prapë jo ju, po qytetarëve shqiptarë. Po më lejoni fillim të them se Gërdeci dhe ngjarja tragjike e Gërdecit është në nënhetim të plot nga prokuroria. Po kjo nuk ka rëndësi. Natyrisht. Pse ju pretendoni që s'duhet të Zoti Fevziu, mos e ndërprit. O rregulla o pa rregulla. Mos e ndërprisni. O me rregulla o pa rregulla. Ju thoni sepse Zoti mos e Blushi, ndërprisni. me rregulla o pa rregulla. Po. Pra, korrupsioni, sigurisht që ju keni tezat tuaja, do t'i shpalosni ato. Normalisht siç keni bërë deri tani. Nuk është se zhgënjehem, pavarësisht se edhe zhgënjehem. Merrni pozicionin e partisë tuaj, të prokurorit dhe të gjykatësit të çdo çështje, është e drejta juaj. Por fakti është që në kundërshtim me një numër shumë të madh rastesh korrupsioni galopant me pasojë vdekje njerëzish, shtypje njerëzish, vrasje njerëzish, edhe në dhomat e hoteleve, edhe bodyguardësh, edhe në zyrat e kryeministrisë. Sot çdo rast kush është vrarë tragjik, kryeministrisë? çdo rast tragjik, çdo rast Kush është tragjik. vrarë kryeministrisë zoti? Zoti Blusha, Po mund më thuaj. Se unë e di kush janë vrarë Më vjen shumë kryeministrisë. keq. 26 njerëz me emër dhe me mbiemër. Zoti Blushi. Në kryeministri kush është vrarë për korrupsion? Zoti Blushi, do më lejoni të mbaroj argumentin. Jo, duhet ma thuash. Zoti Fevziu. Mbaj pyetjen. O mbani rregull. Po e pyes. O mbani Kush është rregull. vrarë në kryeministri? Unë nuk kam ndërmentalek të debat, zoti Blushi. Unë nuk kam ndërmentalek të debat, sa do të vështirë ta bëni ju që unë flas. Sa do të vështirë ta bëni ju, unë nuk do ta lë. Unë nuk do ta lë. M'fal. Unë nuk do ta lë. Zoti Blushi. Zoti Blushi. Mos e ndërprisni. Zoti Blushi. Më thënë një gjë se beson. Absolutisht ju them atë që ka ndodhur dhe ju dini shumë mirë që ka ndodhur. Kush? Ju e dini shumë mirë atë që ka ndodhur. Kush, mo? Se kush është vrarë në kryeministri, se kush është shtypur, se kush është vrarë Kush? në aferat e drogës me zyrtarët e lartë të shtetit shqiptar. Ai që vdes Se ka kush një është vrarë në transport valute, etj. Po kush janë po më çështje të thuaj? prokurorisë. Ky është dyshimi dis me dhe jush sonte. Jo më jo, ma Tani thuaj edhe një herë kush, zoti sepse Fevziu. unë ka punuar në kryeministri. Atë kjo nuk quhet në kohën tuaj. Jap kohën e tij. Unë mund të flas me shpinë dhe posa të mbarosh. Po ti fol me këtë duash. Atëherë. Pra, ndryshimi i madh midis këtij momenti dhe atij momenti është që ngjarja tragjike e Gërdecit, ku humbën vete 26, ku humbën jetën 26 veta, 26 qytetar, jo 27,
siç desha ta bëni ju duke gënjur gjithë Shqipërinë, por 26 veta humbën jetën në Kërdet. Dhe jo 27, dhe ju e dini shumë mirë se për çfarë po flas. Po ju persistoni për mashtrimin më të madh në historinë e Shqipërisë pluraliste. Për kë? Për demonstratën, apo si ishit pjesëmarrës? Për cilën demonstratën? Demonstratën që thirret për gjithë shqiptarët. Po pse më çfarë donit? Ju falenderojmë që u vran 26 veta në Kërdet? Jo, demonstratën e për çfarë doni nga ne? Demonstratën për dikë tjetër. E dini ju zoti Blushi se ku e kanë fjalën, mos pretendoni sikur se dini. Jo, unë e di shumë mirë. Mos pretendoni se ku e kanë. Unë e di shumë mirë. Tek super mashtrimi juaj dhe loja me vdekjen e njeriu tjetër, jo me 26. Të kujt? Tani më lejoni të mbaroj. Nuk kam dërmë ta përdor më tej. E dini shumë mirë, e din gjithë shqiptarët. Jo, gjithë shqiptarët dinë që ai njeri bëri denoncim. Ai njeri bëri denoncim dhe tha, ai njeri ju refuzoi të blihej. Të cilin ma mori djalë kryeministri. Mos flas, mjaftueshëm është ta abuzuar, zoti Blushi. Unë nuk dua të abuzoj. Mjaftueshëm. Keni abuzuar ju sa për 100 vjet me atë njeri, lëre atë punë. Mjaft. Jo, ato keni abuzuar sa 100 vjet. Keni abuzuar dhe s'keni as guximin kërkoni falje. E dini, juve ju mungon cipa që të kërkoni falje për atë që keni bërë. Po pse keni kërkuar ju falje për Kërdesin? Sigurisht që kemi kërkuar. Absolutisht. Ti kemi kërkuar siç kërkohet politikisht. Po zoti Blushi. Po derisa kërkon falje. E ka kërkuar qeveria shqiptare nëpërmjet dorëheqjes ministrit të mbrojtjes? Po nuk është falje. E ka kërkuar qeveria shqiptare. Dorëheqja na trashë zoti Fevziu, a mundem të mbaroj argumentin? Ta mbaroj fjalën e tij dhe ju jap. Dorëheqja është detyrim, nuk është falje. Ta mbaroj fjalën e tij tani, të lutem, po. Edhe një herë. Pra, ndryshimi kryesor është mënyra se si trajtohen këto ngjarje. Si? Gërdeci sot është në hetim nga prokuroria shqiptare me ekspertizë ndërkombëtare. Edhe ky është favor. Zoti Blushi. Mos ndërprit. Tani të flasi dhe pastaj ju jap fjalën. Po sigurisht që do hatohet Gërdeci. Fal, do ta mbaroj pra. Po, vazhdo. Ju po ndaloni kohën që po vazhdo, vjet zoti Blushi. Po ju jap. Okej. Unë filloj tani argumentin tim sepse akoma s'm ka lënë të filloj. Po vazhdoni tani të lutem. Pra, zoti Blushi dhe të nderuar pjesëmarrës dhe shikuesit të emision, ndryshimi për mendimin tim është ky. Ndërkohë që ju merrni pozitat e prokurorit dhe gjykatësit për ngjarje të cilat janë tragjike dhe po hetohen nga prokuroria shqiptare me asistencën e plotë ndërkombëtare, ndërkohë që qeveria shqiptare po jep asistencën e plotë në këtë proces me të gjitha mjetet financiare dhe tjera për të zbardhur deri në detaje këtë ngjarje dhe për të vënë përgjegjësit, jo tashmë para përgjegjësisë administrative, por para përgjegjësisë penale. Po s'po bën asgjë në 8 vjet të qeverisë suaj, duhet të kishte thirrur djalin e qeverisë suaj, zoti Blushi, ta mbaroj fjalën dhe ju jap. Në 8 vjet të qeverisë suaj, mos e ndërprit. ju mbuluat krim pas krimi. Cilin krim? Krim pas krimi. Krim me emër. Vrasje pas vrasjesh. Vrasje në kryeministri. Po mos e ndërprit tani. Trafik pas trafiku dhe e bët Shqipërinë delen e zezë të Europës juglindore. 1. 2. Në çdo rast, siç përmendet rastin Fazlić, ju keni treguar jo vetëm gatishmërinë, por edhe aftësinë të akumuluar me paratë e vjedhura gjatë 8 vjetëve, dhe që i keni riinvestuar shumë zgjuar në një sistem të kapur mediatik shqiptar, fabrikimin, hedhjen në treg dhe përdorimin politik, jo vetëm të shpifjeve, siç ishte rasti Fazlić, por duke përfshirë këtu dhe institucionet shqiptare dhe duke komprometuar në mënyrë të pafalshme, a mund mbaroj? Do ta them unë. Po më thuaj po se. Në mënyrë të pafalshme, po nuk e prokurori sot. Ta mbaroj dhe jep pyetje. Le mu të flasë dhe pastaj e merr për të ta marrësh përgjigje. Dhe për çfarë mbron nëse e mbron? Në mënyrë të pafalshme duke komprometuar diçka shumë të shenjtë që është pavarësia e institucioneve në këtë vend. Por me që ju shtruat diçka private, unë do t'ju kthem për atë private. Unë ju kam thënë në parlament dhe ju keni qenë aty në seancë, dhe po jo përsëris prapë sot. Që deklarojmë përgjegjësi të plotë që as unë, as një familjar i imi nuk ka zhvilluar asnjë aktivitet ekonomik me zotin Fazlić, i cili si çdo qytetar tjetër është i lirë të zhvillojë bizneset e tij në Shqipëri sipas ligjit. Dhe nëse shkel ligjin, si çdo qytetar tjetër, atij do t'i rezervohet i njëjti trajtim i barabartë para ligjit. Më lejo të mbaroj zoti Blushi. Më lejo të mbaroj zoti Blushi. Dhe përgjigjen për spekulimet tuaja, të cilat në mënyrë të padrejtë pastaj u përdorën nga media dhe pastaj u përdoret përsëri, e ka dhënë gjykata, të cilës ju drejtuan dhe familjarët e mi për shkak se emri i tyre unë e përkëm. Sa për dijenin tuaj. Dhe në qoftë se ju demonstroni në çfarëdo mënyre për te dijenisë time se ka një lidhje të dyshimt midis meja apo familjarëve të mi dhe zotit Fazlić apo cili do qytetari tjetër, bosnjak apo finlandez, amerikan apo rus, unë ju deklaroj sot me përgjegjësi të plotë para një audiencë edhe më të madhe që unë jam gati të jap dorëheqjen në çdo nivel politik. Pse? Sepse zoti Blushi, pavarësisht se ju përpiqeni ta bëni jetën e kësaj qeverie të vështirë me shpifjet që marketoni ditë për ditë, dhe këto ditë janë të vështira sepse ne kemi sfidat vërteta për të përballur në administrimin e këtij vendi, sfidat qëndësishme për të përballur me administrimin e këtij vendi, dhe s'kemi kohën që keni ju me lloqet e opozitës për të marrë vetëm me shpifje, ne gjumin e bëjmë të qetë. Unë e bëj gjumin të qetë. Dhe ky është një luks të cilin as opozita juaj përfaqet zezë
Dhe as ata që ju kontrolloni për të fabrikuar dhe të hetë këtë shpifje, nuk mund të hiqni. Ju në fundit mund të ushqeni shqiptarët me shpifje dhe shqiptarët i dëgjojnë këtë shpifje. Ju mund të ushqeni ata me gënjeshtra dhe shqiptarët i dëgjojnë ato gënjeshtra. Por ajo që ju s'mund bëni, kur të viti ta zgjedhjeve, ju nuk keni çelësin e kokës shqiptarëve. Shqiptarët do të vlerësojnë në bazë të fakteve, do të vlerësojnë në bazë të perceptimeve të tyre dhe nuk do të vlerësojnë në bazë të gënjeshtrave që ju fabrikoni. Dhe për ta mbyllur, zoti Blushi, me ndryshimin me 22 pushteteve tona, ndjekjes pa impunitet. Unë jam një ministër pa impunitet, zoti Blushi. Po pse pa imunitet për 10 muajsh. Pse je pa imunitet? Sepse një prokuror ka kërkuar heqjen e imunitetit tim për të tetuar. Po. Sa për dini? Është një akt legal apo? Është një akt legal, sa për treguar standardin që ne kemi vendosur në këtë shtet. Ky nuk është standard. Ky është standardi, zoti Blushi. Standardi është ky. Kjo tregon që je i dyshuar. Dhe jo hedhja e viktimave. Zotri, kjo tregon që je i dyshuar. Kjo nuk është standard. Absolutisht jo. Se keni bërë favor prokurorisë. E keni gabim. Kjo tregon që je i dyshuar. E keni shumë gabim. Ju mund të përpiqeni ta shtrembroni sa të doni. Po pra. Se çfarë ka ndodhur, si ka ndodhur, shqiptarët e dinë shumë mirë dhe do ta dinë edhe në ditët e vitit. Ju, atë që s'mund të mohoni është standardi që kemi vendosur ne, që ne nuk i fshehim viktimat e krimit, që ne nuk jemi pjesëmarrës të ndërgjegjshëm në krim për fitimet tona. Dhe në qoftë se ka dyshime të tilla, kjo mazhorancë vepron me vendosmëri për të vendosur çdo mënyrë të barabartë para ligjit. Ju përmendet edhe një herë për familjarët e mi. Familjarët e mi, zoti Blushi, kanë gëzuar të njëjtin trajtim ligjor siç gëzojnë gjithë qytetarët e tjerë, ndoshta edhe më pak për shkak se ju politizuat çështjen. Ndërsa në kohën tuaj, familjarët tuaj dhe mos më lejon përmend tani gjëra konkrete këtu, familjarët tuaj, jo të pushtetarëve tuaj, po nëse doni edhe tuajt, kanë gëzuar për një kohë të gjatë dhunimin e ligjit, përfitimin nëpërmjet dhunimit të ligjit pa asnjë ndëshkim. Dhe ky në fundit është standardi që shqiptarët shohin. Dhe shqiptarët e shohin këtë, jo sepse e them unë, jo zotri, e keni gabim. Po ju mbaron ora. Jo se keni gabim, jo keni gabim. Shqiptarët jo se e them unë, po sepse ky raport që juve ju tmerron. Po ju mbaron kohë. Shikoni çfarë thot me datë 20 shtator. 20 shtator. Të vetme 2 vende në Europën juglindore që për momentin kanë një reduktim signifikant në nivelet e perceptuara nga qytetarët të korrupsionit dhe që tregojnë shenja të ndryshimit janë Shqipëria, një kandidat potencial i BE-s dhe Turqia. Megjithëse Turqia e deklaroi antikorrupsionin prioritet, nuk ka bërë ndryshime të mëdha, ju kërkoj falje se si ministër jashtëm sa është korrekte, për transparencë apo për reforma. Por përveç me gjithë këtë, për shkak të rritjes ekonomike dhe fluksit të investitorëve, ka pasur një rritje të kontekstit ekonomik dhe një fokus në zhvillimet politike, të cilat në diskutimin publik kanë influencuar një perceptim të mirë të Turqisë. M'fal, jo. Nuk është e vërtet, nuk është e vërtet. Në Shqipëri, paragrafi fundit. Në Shqipëri në anën tjetër. Është 20 shtator. Jem vështirësi, duhet lexosh letra. Në Shqipëri, jo nuk është Transparency International dhe mund të shikojmë se çfarë thoni për ju, çfarë thon për ne. Në Shqipëri, në krahun tjetër, ku perceptimi u përmirësua nga 2.9 në 2007 në 3.4 në 2008, qeveria aktuale ka qenë vokale për reformat antikorrupsion, të cilat ka kampionuar gjatë viteve të fundit dhe të cilat duket se po japin rezultat. Një task force zyrtare e ngritur për të luftuar korrupsionin dhe krimin ekonomik. Ka rritur numrin e zyrtarëve të ndjekur penalisht dhe të dënuar për korrupsion, duke ndërtuar besimin tek publiku se korrupsioni mund të dënohet në Shqipëri. Në 2007, 224 zyrtarë u identifikuan si të përfshirë në korrupsion dhe në abuzim pushteti, 53 prej cilëve u arrestuan dhe u ndjekën penalisht, fjallia fundit. Një përqasje sistematike gjithashtu u ndërmor në reduktimin e korrupsionit në administratën e taksave, shërbimet e prokurimit dhe shërbimet ndaj biznesit, duke çuar drejt një modernizimi të këtyre shërbimeve, implementimi i sistemit elektronik të taksave, prokurimeve dhe licencave të biznesit, reduktoi oportunitetet për zhvatje. Zoti Blushi. Më ke që do t'ju vi mirë. Sarje në vështirësi drejtohesh letrave. Thash. Është diferenca mes atij që arsyeton dhe atij që reciton. Është raporti Transparency International. Mos e ndërpris. Zoti Blushi nuk janë Mos e letra. ndërpris, ju lutem. Kur ndërpret recitimin i kthehet letrës. Fyret personale janë stofka e fundit e dikujt që nuk ditë debatoj. Jo, nuk është fyret personale. Unë po të merresha personalisht do isha shumë i ashpër se kaq. Fola parim, po sigurisht. Mos kujtoni se më impresiononi me kërcënimin. Ta mbaroj fjalën. Fola parim. Nëse ndjeni nevojën, dijuni ju lirë. Fola parim. Sa ashpër dëshironi personalisht. Mos ndërprisni brenda një lëre të mbaroj fjalën se po. Fola parim për t'ju thënë juve dhe shqiptarëve, po ju e dini shqiptarët, padyshim dhe shqiptarët e dinë, që betejën me antikorrupsionin e keni humbur, betejën me korrupsionin sigurisht që keni fituar. Jeni në përgjithësi një qeveri më e pasur se para 3 vjetësh nuk sutohet. Jeni më e pasur se para një viti, po jeni edhe më lakuris se para një viti. Jeni shumë më lakuris se para një viti para opinionit publik. Për shkak të gjithçkaje që është drejt në diell dhe nuk mund fshihet. Unë fola për gërdesin dhe habitem se si
gjithkush nga ju, kur flet për gërdesin nuk ka asnjë sens faj. Kjo është spekulim. Një sens faj për të pranuar, dhe nëse ju më thoni mua dhe shqiptarëve që ne e bëm ç'kishim për të bërë ministri mbrojtjes së dorëheqjen, ky është i detyrim zotëri. Që të japësh dorëheqjen kur të vrasin kur vdesin 26 veta është i detyrim. Nuk është i favor që i ke bërë atyre. Që ti dësh shpërblesh është një detyrim, nuk është një favor. Pyetja e të gjithëve ne është pse ndodhi. Dhe ju sa herë që ne themi pse ndodhi gërdeci dhe besojmë dhe kemi arsye të besojmë se ndodhi për shkak të vjedhjes. Atë thoni ju. Për shkak të korrupsionit, ju thoni po hetohet. Dhe ne themi po hetohet, padyshim. Tani po deshe vim te rasti fundit. Te Fazliç. Të cilin në fakt unë nuk e kam shumë për zëmër, sepse ishte një histori banale me një bufon e krijuar nga kryetari. Me një bufon që e keni marrë nga Bosnia për të ndihmuar të vjedhë. Kjo është e vërtetë. E keni marrë, keni gjetur një manekin nga Bosnia, në rastin konkret, mbas e ka dhe të tjerë, që të ndihmoj për të vjedhur. Pse për mua është problematik Fazliç? Jo sepse shqiptar dhe shtetas tuaj apo shqiptar nuk ka rëndësi që bëjnë evazion fiskal, mund të ketë shumë në Shqipëri. Mund të ketë shumë shqiptar që akuzojnë për evazion fiskal. Ka përfunduar gjyqi se ose kam dëgjuar që ti je dënuar për evazion fiskal. Është hetohet për evazion fiskal. Hetohet. Dhe mos e mbron. Është sa herë e mbron bën gabim. Është konstatuar. Në leta mbaroj. Fal, zoti Blushi. Ky njeri është në hetim. Kjo është baza argumentit tuaj. Baza argumentit tuaj është që ai është një është fakt publik që ky po hetohet. hetohet. Çfarë është gangster, është vrasës, është nipi UDB-s. Nuk thash njërin nga këto. Është njeri në hetim. Në hetim, po. Nuk thash as që ka vrarë në kryeministri thoni ju për ne. As që ka vjedhur. Tha që ky njeri është në hetim. Për ju. Më falni sekond, jo. Thash që është në hetim. Pse është në hetim? Deri tani dim që është në hetim për evazion fiskal. Dhe çudia e madhe është që ja u thash përpara, ky hetohet për evazion fiskal. Ju e mbroni. Kush e mbron? Ju. Ministri i Brendshëm del e mbron, Ministri i Integrimit del e mbron. Ky është spekulim. Kryeministri thotë kam mik. Gjatë diskutojmë. Pse e ka mik kryeministri një njeri që hetohet? Dhe pse i thot prokurorisë nuk do hetosh, do ndërtosh një ekip pavarur për të hetuar një njeri që e akuzohet për evazion fiskal në shifra 1.7 milion euro. Kjo është një gjë e pashpjegueshme. Dhe thash, nuk e shpjegoj as me naivitet, por vetëm me interes. Tani më the që po abuzoj, unë nuk abuzoj. Dhe nuk dua të them që ju personalisht apo dikush nga rrethë juaj familjar ka gisht në të punë. Ju sapo e that. Jo, fal të them deri në fund. Do ta them deri në fund. Po ishte në kamerë, ju sapo e that. Do ta them deri në fund. Ju bët akuzë personale. Po do ta them. Do ta them deri në fund që një gjë është e pamohueshme. Sepse mbasi keni ardhur në pushtet, jo përpara, as para një muaji, as para 6 muajsh, po 1 apo 2 apo 3 muaj, jo më shumë se kaq. Pra brenda vjeshtës 2005, familjarët tuaj rezultojnë administratorë të 4 firmave të zotit Fazliç. Pse? Pse si bërin ngushtë ato? Pse si bërin Qershor kur ishim ne në pushtet? Pse si bërin Mars kur ishim ne në pushtet? Pse nuk i bëri para 1 muaji? I bëri 2 apo 3 muaj mbasi erdhi në pushtet. Ta them pse? Jo, ju bëni pyetjen, ju më lejoni benefitin e përgjigjes. Them atë që besoj. Po. Sepse e keni gjetur Fazliç zotëri si një karton, si një ambalazh, dhe ai është një ambalazh për të bërë para. Dhe ka shumë element që çojnë aty. Është kunate juaj administrator firmash, është vajza e kryeministrit, avokate personale e tij, është kryeministri thonë kam mik. Pse në fundit? Pse ky njeri duhet vinë në Shqipëri dhe të kishte administrator kunaten tuaj, të kishte avokate vajzë e kryeministrit, të kishte kryeministrin mik. Mund të bënte biznes pa pasur këto barriera. Pa qenë domosdoshme të kishte mik ju, të kishte mik kryeministri, kishte vajzë e kryeministrit. Pse dhe po kthejmë në një debat i ditëve të fundit. Pa rreth 2-3 javësh doli kryeministri tha ne jemi në çetin e botës për doing business. Pra për mundësinë që Shqipëria i jep investitorëve për të bërë biznes. Dhe kam arsye të besoj dhe të them nisur nga ky rast. Po dhe nga raste tjera që të bësh biznes në Shqipëri duhet kalosh në këtë linjë. Është apo s'është e vërtetë? Dhe pse duhet kalosh në këtë linjë për të bërë biznes në Shqipëri? Pse duhet të njohësh ty, të njohësh kryeministrin dhe të paguash zyrë avokatore vajzë e kryeministrit. Dhe pastaj vim te rasti klasik. Kush është rasti klasik? Se si kur kjo linjë nuk respektohet për të bërë biznes, atëherë edhe një linjë tjetër, e cila ta vjedh biznesin. E di kush ta vjedh biznesin? Dhe e di kush ta volli biznesin zoti Trebiska, djali i kryeministrit.
Po, absolutisht. Tani, Është një denoncim publik. Zoti Trebiska ndjes past, dhe nuk duhet ta përmend më, ndjes past. Përmendim mjaftueshëm se keni përmendur çështjen Skënderbej. Akuzoi që djali kryeministri i devijoi biznesin, i dholli biznesin. Pra nëse nuk shkon në mënyrë legale te zyra vagotore e vajzës kryeministrit, del djali kryeministrit ta vjedh biznesin nëse nuk shkon në atë linjë. Kjo është e vërteta që nuk mund të mohohet në 6 muajt e fundit, që nga kërdesit deri sot, dhe ky është ndryshimi mes korrupsionit në kohën tonë, një korrupsion doganierësh, një korrupsion tatimorësh, dhe sot një korrupsion familjar nga kryeministrit e ministrat. Dakor. Nëse mohoni, duhet njeh me fakte. Po 5 minuta ka se ka lançuar edhe personale edhe politike. Unë do të përgjigjem të dyja. Përgjigje dhe pastaj do kaloj tek pyetjet e studentëve. Personale lutesh studentëve që ti balancojnë pyetjet me diskutues. Një nga familjarët administrator. Dhe kjo është gjë nuk fshihet apo. Ti japi përgjigjen tani. Sepse është administratori dini. Përgjigju sa më përmbledhta sepse s'duhet. Do përgjigjem në kohën time, zoti Fevziu, sepse ai lançoi për 7 minuta teza politike dhe teza personale. Për tezat tuaja politike do t'ju them këtu, që shpifja, gënjeshtra dhe fyerja, unë i dëgjova, tani do më dëgjoni ju. Kush është shpifja? Shpifja, gënjeshtra. Vajza kryeministri tha e kam klientë. Shpifja, gënjeshtra dhe fyerja. Kryeministri tha e kam mik, kunate juaj dhe administrator me letra. Mbaroj kohën mos e. Kush është shpifja? Unë nuk pranoj as një shpifje dhe për gjëra publikisht faktuara. Gënjeshtra dhe fyerja. Kush është shpifje zotëri? Shpifja, gënjeshtra dhe fyerja janë skuta e fundit e një debat humburi. Kush është shpifje? Tani, pse është shpifje? Kush? Ju shpifni duke thënë, rreth parë, po ja përgjigje. Shpifni rreth parë duke thënë, dhe që është më e rënda, duke thënë që djali kryeministrit ka vjedhur biznesin zotit Trebiska. Kto e tha zoti Trebiska? Dhe që zoti Trebiska deklaroi këtë ndërkohë që gjithë shqiptarët e kanë parë nga altopolantët e zotit Rama në median shqiptare, zotin Trebiska të deklaroi për habin dhe mërzin e gazetarit në anën tjetër, se në asnjë moment zoti Stabilizim Berisha nuk i ka kërkuar asgjë dhe si ka bërë presion asgjë, dhe se në takimin e tyre, po kjo është e ju, se ju luani me të vdekur, po ajo mund të merret dhe mund të luhet këtu në Klan, po të keni kohë ju dhe po të na lejoj redaksia të shkoj ta marrin tani intervistën dhe ta jepni këtu, se ju atë përgjigje meritoni. Ka thënë qartësisht, absolutisht asnjë presion. Le ti referohen nesër në edicionin qendror të lajmeve. U takova, bisedova dhe u sqaruam, ai s'kishte asnjë lidhje me këtë dhe emri i tij ishte përfshir nga. Po për çfarë shkoi takohej djali kryeministrit? Për çfarë? Sepse njerëz. Për çfarë duhet ta takonte? Zoti Blushiu dini shumë mirë ngjarjen. Jo, më nuk di asgjë. Ju dini shumë mirë ngjarjen. Edhe një herë zoti Fevziu bëni këtë premtim. Jepeni intervistën e zotit Trebiska që kjo gënjeshtër mos më bëni të abuzon me faktin që ai nuk dëshmon dot më. Kjo, po jo, sepse është intervista e tij. Edhe kurse është ai është intervista e tij zoti Blushi. Dhe sa si ikni dot ju. Taktikisht duhet të shpallët të vrar, ju që shpallët të vrar nuk ikni dot kësaj. Dhe kjo lojë me vdekjen tregon se sa poshtë ka rënë Partia Socialiste që nga koha ku ka rënë pushtetin. Jo vetëm ka rënë poshtë më zotëri. Pse ka rënë po? Më tani, o zoti Fevziu. Ta mbaroj fjalën e tij. O zoti Fevziu. Ta mbaroj fjalën e tij. Po vazhdo. Po çfarë ka rënë poshtë? Doni që mos vazhdo. Aju dëgjova. Aju dëgjova. Doni që mos flas. Aju dëgjova. Ka që pasigurt jeni sa nuk leoni të flas. Po vazhdoj. Ka që pasigurt jeni. Po vazhdo pra tani mos bëre. Lera të mbaroj. Ju lutem, mos mbarojmë kur endo president. Absolutisht. Doni që mos flasim për gërdesin. Vazhdo. Zoti Blushi. Ka rënë Partia Socialiste që nga momenti që ka lënë pushtetin dhe ju kujtoj se në atë moment ka qenë poshtë mjaftueshëm. Pse ka rënë më poshtë? Sepse sot Partia Socialiste nuk ka as platformë, as alternativë, as ofertë për shqiptarët, por është angazhuar me një makinë moderne, me një nga këshilltarët më të mirë paguar të botës dhe më të aftit, në një fushat propagandistike ku tenton, dhe ju jeni student të shkencave politike disa prej tyre, tenton të marrë diskutimin politik në vendin tonë. Po pse nuk i pyet? Dhe për këtë arsye ky zotëri kërkon që në këtë debat 2 orësh, ashtu si në këto 6 javë të fundit ne flasim vetëm për zotin Fasnić. Dhe kushte mundur sa më shumë për Gërdecin. Dhe mos flasim as për rrugët, nëse po bëhen apo s'po bëhen, as për energjinë, nëse është mirë apo keq, as për rrugët për ndihmuar daljen nga shëndetësia, as për arritjet në arsim apo se si mund të shkojmë më tej, për asnjë nga këto çështje që interesojnë jetën e përditshme shqiptarëve. Pse? E para punës nuk kanë ofertë. E dyta nuk kanë alternativë. E treta nuk maten dot me rekordin e 3 vjeçarit të qeverie. Dhe politika tyre është skandali. Jo skandali i vërtet, sepse skandali i vërtet meriton vëmendjen e çdo shoqërie, por skandali i fabrikuar nga makina më moderne e shpifjeve e kryesuar nga një njeri i cili është fabrikuar Gërdeci. Nga një njeri nuk kanë vdekur apo kanë vdekur? I cili Zoti Basha kanë vdekur apo nuk kanë vdekur? Është në krye të këtij formacioni politik si rezultat i korrupsionit shembullor politiko-ekonomik. Është njëri që e ka bler mandatin e tij si kryetari i Partisë Socialiste, është njëri që financon një parti paralele brenda partisë së tij me të vetmi qëllim që kohën, vëmendjen
energjin, jo tashmë vetëm të qeveritarëve, po të qytetarëve shqiptarë, deri në zgjedhje ta konsumoj me propagandën më profesioniste që nga koha kur propagandën e kryente Kremlini dhe Shqipëria komuniste. Tani devion nga debati. Tani ky është devijimi nga debati. Dhe prandaj zoti Blushi në këtë debat kush fiton merr 25 minuta për të folur për zotin Fazlić. Unë të sqarova për zotin Fazlić. Fani, unë kam kohën time, unë kam kohën time. Unë kam kohën time zoti Blushi do ta marr replika. Sa herë ndërpres unë do ndaloj orën time dhe kjo. Vazhdoni. Kohën e kemi barabartë. Unë dëgjoj, ti s'dëgjoj. Po vazhdoni të jam i sigurt se do të përgjigjem. Ti ke frikë unë përgjigjem. Zoti Basha, vazhdoni argumentet tani po. Çështja shtrohet kështu. Kush është zoti Fazlić dhe çfarë është zoti Fazlić? Zoti Fazlić është një individ i cili si çdo individ tjetër në Shqipëri është i lirë të kryejë bizneset e tij. Zoti Fazlić si çdo individ tjetër, ashtu siç po provohet, është po aq i përgjegjshëm para ligjit sa çdo qytetar tjetër. Pse e mbron? Por zoti Fazlić nuk është dhe nuk mund të jetë kurrë kal betejë vetëm sepse aparati propagandistik i Partisë Socialiste. Po pse e mbroni ju? Dhe mediat e kapura nga ajo dëshirojnë ta kthejnë atë në një kriminal para se prokuroria të mbyllë hetimet, para se të shkojnë në gjykat, vetëm e vetëm se debati për 6 javë të dominohet nga ai dhe jo nga çështjet e tjera, të cilat kanë, sepse ju zotri, e para punës, më lejon këtë. E para punës. Askush nuk ka dalë në mbrojtje të diçka të paligjshme që ka bërë zoti Fazlić. Ajo që mbrojmë nuk është zoti Fazlić. Ajo që mbrojmë është koncepti. Cili koncept? Zoti Blushi. Koncepti për cilin ju dikur jeni arrestuar si student bashkë me zotin Fevziu, unë kam qenë gjimnazist në vitin e fundit. Koncepti që të gjithë janë barabartë para ligjit. Që deri në momentin, zoti Blushi, që deri në momentin, prokuroria nuk ka drejtë zoti Blushi, që ka një kod penal dhe një kod procedure penale që garanton çdo rezident i Shqipërisë, qytetar apo jo qytetar shqiptar, të trajtohet në mënyrë të barabartë nga ligji, që askush nuk mund ngret telefonin dhe të arrestojë njerëz sipas shefit, që askush nuk mund ngri kontot bankare të qytetarëve, qofshin këta edhe mëkatarë sepse janë kunat me pushtetarët, apo janë miq të tyre, vetëm sepse aparati politik i Partisë Socialiste dhe propaganda tyre dëshirojnë të krijojnë skandale. Zoti Blushi, ju keni folur për 6 javë për këtë çështje. Akoma shqiptarët duke dinë se për çfarë akuzohen familjarët e kryeministri dhe të tjerët. Pse? Sepse juve nuk ju intereson ta zbardhni. Juve ju intereson të flisni për të gjithë ditën. Por edhe një herë ta keni të qartë. Shqiptarët në 2008 mund t'i ushqesh me gënjeshtra gjithë ditën. Mund t'i ushqesh me gënjeshtra gjithë javën. Mund të blesh gjithë mediat me parat që ke vjedhur 8 vjet dhe vjedh akoma këto 2 vjet në pushtetin lokal. Ajo që s'mund t'i bësh është që në momentin e votimit t'i mbyllësh syt para një Shqipërie e cila sot në çdo standard, edhe në standardin e hetimit të pushtetarëve dhe të familjarëve të tyre, kur ka dyshim ose kur s'ka dyshim, është e ndryshme nga Shqipëria juaj. Nga Shqipëria juaj ku në çizmen e pushtetit, ku ministrat, kryeministrat dhe pushtetarët shkelin ligjin nga mëngjesi deri në darkë dhe krenoheshin se kush e kishte shkelur më shumë. Ky është ndryshimi. Spotet publicitare rikthehemi për pjesën e fundit ku studentët e Universitetit të Tiranës do të pyesin dy të ftuarit. Jemi rikthyer sërish në pjesën e fundit të këtij ballafaqimi midis ministrit të jashtëm zotit Lulzim Basha me deputetin e Partisë Socialiste zotin Blushi me një temë fare të thjeshtë dhe me një pyetje. Kush fiton? Është pjesa e fundit ku studentët e Universitetit të Tiranës do të ballafaqohen ose do të drejtojnë pyetje dy të ftuarve. Po, i pari prezantohet lutem dhe më thuaj për cilin është pyetja. Do ju lutesha vetëm të keni nga një pyetje, përse që të marrim fjalën sa më shumë. Po. Fation Hila, Universiteti Evropian i Tiranës. Një pyetje për zotin Blushi. Zoti Blushi, a do jeni gatshëm që për hir të fitimit zgjedhjeve të uleni pa kushte paraprake me LSI-n për të biseduar, pse jo edhe për të bërë atë që bëri PD-ja me PD-n? Faleminderit. Po, zoti Blushi. Në fakt e kishim të argument sot edhe shifni më mirë në kamerë se kam hallë se mikrofoni. E kishim të argument sot me disa miqtë e mi edhe në fakt të thamë dhe ne që tha ideali. Që ky është precedent pozitiv fakt për ne. Ky që ndodhin PD, pavarësisht se rasti i këtyre është shumë qesherak, por nuk duhet t'i përgjigjem. Raporti jonë me LSI-n sigurisht mbetet i vështirë. Edhe kjo është një arsye e mëdha, pavarësisht zotit Basha përpiq të thotë këtu që ne humbim zgjedhjet për shkak të korrupsionit, ne kryesisht humbim zgjedhjet për shkak të një taktike elektorale e cila nuk na favorizoi në vitin 2005. Dhe kryesisht raporti me LSI-n ishte determinues më shumë se korrupsioni. Dhe kjo është një gjë që e themi prej kohësh, jo për të shfaqsuar se ne fundit jemi në opozitë dhe nuk kemi drejt qeverisim, por për të vërtetuar çka ishte e dukshme dhe mbetet e dukshme. Që ka raste, si ishte rasti jonë klasik,
kur taktika elektorale, fragmentimi votave, të ndëshkon më shumë se cilësia e qeverisjes, gjë që nuk do jetë fati i PD-s në vitin 2009, vitin e ardhshëm, sepse këta në përgjithësi, kjo është e vërtet, edhe sot që flasim, po dhe në vitin 2005, kam parë një taktikë elektorale më të mirë se ne, duhet të pranoj, kam pasur një kohezion votash më të mirë se ne, unë kam kandiduar në Korçë, kisha 12 rival nga krahu im, rivali i Partisë Demokratike nuk kishte asnjë rival nga krahu i tij të djathtës. Që thotë votat tona në përgjithësi u fragmentuan dhe kjo është arsyeja e parë dhe madhore sepse kemi humbur dhe jemi në opozitë. E thash dhe duhet ta përfundoj këtu. Ky nuk do jetë fati PD-s, sado kohezive apo e harmonizuar të jetë PD-ja me aleatët e vet, nuk do ta ketë fatin të humi për shkak të aleatëve, do humi për shkak të cilësisë qeverisjes. Do ta mbyll duke të thënë që raporti jo me LSI-n do vazhdoj të merret për fat keq i vështirë, por asnjë gjë nuk është e pamundur. Asnjë gjë nuk është e pamundur. Pyetja tjetër? Europiani i Tiranës. Po. Doja të di për fushatën elektorale, duke qenë se po afron, financimi i tyre asnjë nuk është vërtetuar ligjërisht, domethënë pavarësisht se nuk është bërë transparent, po, thoni. nuk është bërë transparent. Për fushatën e ardhshme janë caktuar disa ekspertë ligjor do që të merren me këtë çështje. Pyetja ime është, nëse fushata do jetë më pak e pasur për shkak të ekspertëve. Për cilin nga të ftuarit? Tani fushata bëhet nga dyja partitë elitare. E jap zotit Basha atëherë për ballans, po? Doja të di ekspertët janë thjesht formalisht për këtë çështje, po fushatat do janë sërish po aq pasura dhe me alibi më të mëdha. Ju doni dini, a do merret vesh se sa para do hedhin partitë? Shumë e vështirë do jetë, po zoti Basha më të përgjigjet. Unë personalisht jam një partizan i flakt i kontrollit rreth mbi financat e partive të fushatave politike. Jo vetëm për fakt se në eksperiencën time politike edhe në opozitë, por edhe gjatë zgjedhjeve lokale, kam vënë re një vullnet dhe mundësi për të mobilizuar fonde në mënyra të ndryshme nga opozita, e cila edhe gjatë kohës që ka qenë pushtet ka zhvilluar një rrjet të mirë për të mbledhur financa, shpesh herë bazuar edhe mbi konfliktin e interesit dhe mbi ngrehinë që ngritin në 8 vjet, po kjo është një aspekt taktik. Unë parimisht besoj se financat e partive politike duhet të jenë rreptësisht kontrolluara. Unë besoj dhe në këtë kuadër kam frikë se nuk jam në shumicë në financa publike dhe vetëm publike. Në ndalimin e çdo finance tjetër private me përjashtim të atyre që jepen nga qytetarët individual brenda një kwote minimale, e cila do të ishte diçka realisht që nuk do të kalonte kufite, le të themi gjysmës së rrogës së më të ulët mujore në Shqipëri. Duke kufizuar në këtë mënyrë financimin e partive politike, duke kufizuar në këtë mënyrën se ta influencojnë mediat me parat e tyre, ne i japim shanset publikut të përjetojë më pak bateri, artilleri propagandistike dhe të fokusohet më shumë tek substanca e fushatës. Nëse ky do të jetë realitet për vitin 2009 apo jo, unë jam i sigurt që palët do të punojnë në këtë drejtim. Shpresoj që kompromisi të reflektojë më shumë parimin dhe më pak ekzigjencat praktike, konkrete që të dy palët kryesore që negociojnë apo të tjera mund të ndjejnë gjatë fushatës. Desha gjithashtu të them shkurtimisht që jam lehtësisht i zhgënjur, jo shumë i zhgënjur, që edhe 3 vjet pas vitit 2005, për herë të dytë në një debat ku gjendjet prapë bashkë, zoti Blushi mendon se humbja e 2005-s kishte të bënte me çështje taktike dhe jo me faktin që Qeveria Socialiste kishte kapur majat e korrupsionit në vendet e Evropës Juglindore. Të garantoj unë që edhe mas 4 vjetësh po e bërë këtë pyetje nuk e për të marrë asnjëherë përgjigje të saktë. Vazhdo. Përshëndetje, Elton Reka, student i shkencave politike, viti i parë Universiteti Evropian i Tiranës. Në fakt, sa më përmbledh as pyetjen vetëm lutem, po? Në fakt, deri tani nuk kemi pasur gjë jashtë asaj kornizet përhershme politike. Do të thonë që njëri gjuan, tjetri pret dhe kthen topin. Është koha për ndryshim apo jo? Nuk e di, nuk shikoj ndonjë ndryshim, përveç se është e vërtetë që rrogat janë rritur shumë, po janë trefishuar taksat, janë trefishuar shpenzimet, sepse inflacioni është rritur shumë. Unë dua të di pikërisht ku mbështeten faktet, apo janë thjesht ato faktet që ju merrni nga zyrat tuaja, drejtohem zotit Basha. Po. Janë ato faktet që merren nga zyrat dhe nxjerren nga institucionet përkatëse, dhe nxjerret përfundimi sikur këto, do të thënë, Shqipëri ka ndonjë ndryshim shumë i madh.
ka pas evolucion normal që ka pas ndryshime, ka pas... Vetëm për mbledh, lutem, se po merr më shumë kohë se Theksoj që ka pas ndryshime, por aman unë nuk shikoj në ndryshim, sepse shumë shqiptar ankohen shqiptarët sepse s'kan lek, shkojnë në për kafe, nuk kanë lek të marrin as bukën. Dhe diçka tjetër, është rritur cilësia në universitetet shtetërore? As pak. As pak unë jam vetë, do të thënë, në kontakt me shokët e mi dhe thonë as pak nuk... Në rregull, pyetjen direkt, përgjigje zoti Basha, lutem. Sigurisht që perceptimet politike dhe perceptimet publike janë shumë të rëndësishme kur debatojmë këtë çështje. Fal emrin edhe një herë? Elton, po. Dhe perceptimi është i ndryshëm. Një shoqëri e cila percepton çdo gjë njësoj është një shoqëri e marrëfund. Unë kuptoj nga ajo që parashtruat ju që nga njëra anë ju pranoni që ka pasur një zhvillim, po ju e quheni evolutiv, pra jo të një hapi të madh, dhe nga ana tjetër shtruat një numër çështjesh, të cilave do desha shkurtimisht t'ia përgjigje. Së pari, ku i marrim të dhënat ne? Sigurisht qeveria ka mënyrën e vet të mbledhjes të dhënave mbi të cilat teston se sa suksesshme janë strategjitë dhe veprimtaria e qeverisë në fushën e tyre, por pjesa më e rëndësishme ku ne marrim dhënat në debat politik janë të dhënat e institucioneve ndërkombëtare. Jo sepse kemi dyshim në dhënat tona, por sepse për shkak të një tradite tashmë të krijuar, institucionet ndërkombëtare dhe informacionet që ato japin, siç janë burimet që sapo ju citova, kanë një pranueshmëri më të gjerë në debatin politik. Sa reflekton kjo në perceptimin e qytetarëve? Është shumë e drejtë që sigurisht bi dakord me konstatimin tuaj për rritjen e rrogave. Ky ka qenë një hap shumë pozitiv edhe për rrogat buxhetore, edhe për në tërësi për rrogat fuqinë blerëse të shqiptarëve. Është një shenjë e ekonomisë së fortë, është një shenjë e ekonomisë së rritje, është një shenjë e një ekonomie që ka akoma potenciale shumë të mëdha të pashfrytzuara. Çfarë do thotë kjo? Kjo do thotë që në 3 vjet ne kemi arritur ta fusim vendin në një ritëm rritje dhe zhvillimi i cili nuk përcaktohet nga fenomene parciale, siç mund të kenë qenë disa prej tyre të lidhura edhe me krimin, trafiku, pastrimi parave, por në një rritje të shëndetshme. Por kjo do të thotë që në 3 vjet sigurisht që ne nuk kemi kapur ato nivele të cilat le të themi vendet e Bashkimit Evropian i gëzojnë. Ky është një proces në vazhdim. Si të vazhdojmë në këtë proces? Ky është debati politik. A jemi në rrugën e duhur apo nuk jemi në rrugën e duhur? Unë besoj se jemi në rrugën e duhur, pasi ne kemi goditur fenomenet kryesore që kishin kapur peng rritjen tonë, krimin dhe korrupsionin. Pasi ne kemi identifikuar qartësisht prioritetet mbi cilat duhet zhvillohet ekonomia jonë dhe mbi cilat duhet zhvillohet e ardhmja jonë. Dhe tek e ardhmja jonë rëndësi parsorë ka arsimimi i shqiptarëve, mbi 56% të cilëve janë në 26 vjeç dhe kjo është një statistikë cilës duhet i besoni. Për këtë arsye, liberalizimi i universiteteve ka qenë hapi i parë dhe më i rëndësishëm në këtë drejtim. Shmangja e korrupsionit në kalimin nga shkollat e mesme në universitete ka qenë hapi i dytë dhe po ashtu shumë i rëndësishëm. A ka hapa tjerë për të bërë? Sigurisht. Cilësia në universitete është dhe mbetet një çështje parsorë e mazhorancës sotme, e qeverisë sotme dhe shpresoj e politikës në vitet që vijnë. Është një proces i cili është vënë rrugë mbar, është një proces në cilin kjo qeveri sot dhe nëse mandatohet nesër kjo mazhorancë do të vazhdojë të investojë siç ka investuar deri tani dhe për ta mbyllur me një statistikë të fundit, por nga ato që ju mund t'i çekoni vetë në website, buxheti i arsimit në këto 3 vjet është 2.2 fishuar në krahasim me 2004. Po, pyetje tjetër. Lodxhanin, student i shkencave politike, Universitetit Tiranës. Një pyetje për zotin Basha. Zoti Basha, si e gjykoni ju fjalorin e kryeministrit Berisha në parlament, lidhur me debatin Balla Berisha, kohët e fundit? Po. Kalojmë çik këtej. Unë mendoj se asnjë analizë e një ngjarje nuk mund të merret nga një pozicionim. Unë mendoj se nëse do të analizosh një ngjarje me ftohtësi, sepse kur ndodhesh aty sigurisht krijon opinionin, duhet të shikosh premisat, pra çfarë ndodhi dhe çfarë rrodhi pas asaj që ndodhi. Unë mendoj se në Parlamentin shqiptar ka vend për përmirësim të kulturës dhe dialogut politik. Mendoj se Parlamenti shqiptar ka një taktikë e cila synon të provokojë kolegun me anë të një fjalorit të rënduar dhe insinuatave të rëndura, dhe që është më e rëndësishmja, kjo ndodh vetëm dhe vetëm në pranit kamerave. Ju siguroj se do të shokoheshit, po të shikonit, se si sillen parlamentarët me njëri tjetrin në mungesë të kamerave. Prandaj mendoj se çdo përpjekje për të kapitalizuar mbi faktin që parlamentin e ndjekin njerëz, e shohin njerëz, me akte provokative, me shpifje dhe gënjeshtra, duhet sa më shpejt të reduktohet dhe sa më shpejt bëhet pjesë e kaluarës. Thënë këtë, debati politik dhe shkëmbimet e nxehta politike janë dhe vazhdojnë të mbeten pjesë fatkeqësisht edhe në dimensione të tilla e demokracive shumë të avancuara dhe në veçanti e disa demokracive mesdhetare fqinjetare. Bëni mirë gjithsesi mos i merrni vesh se sillen deputetët jashtë kamerave. Nërtila Haxhia, Universiteti Evropian i Tiranës, dega marrëdhënie ndërkombëtare.
Pyetja ime në drejtim të zotit Blushi. Atëherë, zoti Blushi, ne faktikisht të gjithë e dim se një komponent mjaft i rëndësishëm brenda qeverisë shqiptare është faktori ndërkombëtar dhe ndikimi atyre që kanë brenda qeverisë duke përfshirë këtu domethënë edhe zgjedhjet. Duke ju referuar një takimi të Partisë Socialiste me datën 22 tetor, nëse nuk gabohem, në një darkë pune të paktën të konceptuar kështu, ajo ishte një darkë pune në cilën në fakt u dha nga ana Partisë Socialiste një farë raporti mbi skandalet e qeverisë Berishës, paktën kështu e quanin ata, ose ju, nuk e di nëse keni qenë prezent. Vetëm sa më shkurt pyetjen tuaj, po. Atëherë, me që jemi në prag kryetari zotin Blushin darka tilla. Me që jemi në prag zgjedhjesh, me që harku kohor midis asaj date ku u bë kjo mbledhje dhe ditës kur Komisioni Evropian të ketë në duar një raport të përgjithshëm mbi Shqipërinë janë shumë afër njëri tjetrit në distancë kohore, nuk mendoni si ishte paksa një veprim i nxituar i Partisë Socialiste? Në radhë parë, do të keni parasysh që për shkak se Shqipëria është hapur dhe është një vend pluralist prej gati 18 vjetësh, ata që janë kundër qeverisë, të angazhuar apo jo, nuk konsiderohen më si deri para vitit 90 nuk konsiderohen spion të regjimit. Ne nuk spionojmë regjimin, ne kritikojmë regjimin dhe i themi shqiptarëve dhe botës që se si qeveriset në Shqipëri dhe se si mund qeveriset më mirë. Ky është raporti jonë me ndërgjegjen politike, me veten, me shqiptarë dhe me botë. Dhe sigurisht që raportet tona me Komitetin Ndërkombëtar janë në funksion të këtij synimi. Pra që Shqipëria të vizatohet apo të shihet ashtu siç është të vërtetë. Se Shqipëria e vërtet, besoj dhe këtu doli nga pyetjet, nuk është ajo e letrave të zotit Basha, është një Shqipëri që jetojmë keq. Një Shqipëri e cila nuk na jep ato që ne mendojmë se duhet na japi dhe nuk na jep ato që meritojmë të kemi. Siç është rasti juaj, të cilët jam i bindur nëse do pyesja prindërit tuaj, do i thosha keni qef t'i çoni kalamajt në shkolla falas pa lek apo universitete private me lek, ku dhe shërbimi ndoshta është më i diskutueshëm, do të thoshim pse jo, duhet të çojmë shkolla publike pa lek. Nuk dua të provokoj, por dua të them që roli jonë është që të ketë Shqipëria të jetë për Shqipërinë të ketë një fotografi realiste jashtë. Dhe raportet tona me Komitetin Ndërkombëtar kanë pak a shumë këtë synim. Duke mos harruar të kujtoj se kjo nuk është një opozitë si çdo opozitë që keni parë në Shqipëri, nëse keni këtë memorie politike, është një opozitë me stil të ndryshëm, paktën me ndërkombëtarët, sepse po ju them që këtë vit ka një gjurmë dhe një dëshmi historike të rolit ton për antarësinë e Shqipërisë në NATO. Për antarësinë e Shqipërisë në NATO si një ngjarje madhore e cila nuk mund të partizohej, nuk mund të privatizohej, ishte një proces historik për cilën ne kemi dhe padyshim duhet kishim rolin ton. Nuk e di sa e kuptova pyetjen, po besoj që pyetja tjetër? Këtë dëshë të thosh. Indrit Kuli nga Universiteti Europian i Tiranës. Pyetja ime qëndron për zotin Blushi. Kohët e fundit kemi parë që gjatë fushatës që ka filluar zoti Rama ka qenë i vetëm, nuk e kanë ndjekur antar tjerë të Partisë Socialiste. Deputet që kanë kohë që kanë qenë Partinë Socialiste. Pse kështu? Sepse secili nga ne bën punë të veta. Dhe roli jonë nuk është që të ndjekim kryetarin e partisë, që është rasti i PD-s, se cili ka punë të veta. Dhe ne sot jemi kryesisht në terren, sepse zgjedhjet po afrohen dhe sepse kemi një mobilizim dhe një organizim të ri elektoral kryesisht, apo brenda partisë, ku secili ka një sektor apo një punë për të bërë. Dhe do t'ju them dhe një gjë që nuk duhet ta shikoni Partinë Socialiste nga këto element të parëndësishëm. Këto janë gjërat të parëndësishme për të vlerësuar një parti se sa është demokratike, sa është aftë dhe pushtet,
sa mund të ketë një program më të mirë se rivalët e vetë. Këto janë elementë cilët nuk janë element sigurisht një debati të vogël, po nuk janë të mjaftueshëm për të ndryshuar imazhin e një partie të madhe, si është Partia Socialiste, e cila bëhet gati të vinë pushtet, jo për interesat e veta, sepse ne kryesisht të gjithë kemi konsumuar karriera politike dhe ambicie politike, e cila është gati të vinë pushtet për ju, jo për vetë. Atëre, unë kam këtu, përpara se të bëhet pyetje tjetër, të dhënat e sondazhit, nuk do doja ta bëja publik për arsye mos ketë keq kuptime. Një do t'ja jap zotit Blushi, një do t'ja jap zotit Basha, një kopje do ta mbaj vetë. Është mjaft interesant, ka një numër rekord SMS-sh, që ka kaluar dhe emisionin e datës 16 tetor, kur ka qenë për Enverogjen, që ka qenë një numër nga maksimalet që ne kemi pasur. Gjithsesi, në mbyllje të emisionit, do doja vetëm sa më shpejt, pyetje, të lutem. Atëherë, Naim Seferi, Ja publikoj, më thonë jo, nuk e publikoj një. Nuk do publikoj, do e jap të dy të ftuar do ta kem. Kam një pyetje për të ftuarit. Po, Naim Seferi nga Marin Barleti, kam nga një pyetje për dy të ftuarit. Fillim zotin Blushi. Të lutem bëj vetëm një. Të lutem që t'i japim shumë kohë të tjerëve. Po, ndoshta mund të jetë përgjithësuese për gjithë ta pyetjet që vijnë më mbrapa. Do që t'i bëj tek zero. Atëherë, nëse ju do të jeni qeverisja e ardhshme, atëherë që do të jenë prirjet e politikave ekonomike të partisë suaj për të reduktuar barrën e ekonomive familjare, të paktën për çmimet e shportës, dhe shohim gjithashtu një zbehje të dëshirës së qeverisë për të liberalizuar arsimin. Aktualisht sot, studentët privatit paguajnë partalë të shtetrorit. Cili do të jetë reagimi juaj nëse ju do të vini në qeverisje në 2009? Edhe për zotin Basha, për zotin ministër, kam një pyetje që si i vlerësoni lidhur me akuzat për korrupsion ndaj qeverisë, si i vlerësoni dhe sa mendoni ju se kjo do të ndikojë në opinionin elektoral. Gjithashtu trajtohet me ironi fakti që nëse Shqipëria ka bërë para hapa progresiv në marrëdhëniet diplomatike ndërkombëtare, atëherë këtë e ka bërë me ambasador Mangut. Edhe kjo pak a shumë mua si student më përgjithëson me faktin që një ekip për shembull futbolli si Shqipëria mund të fitojë një ndeshje futbolli në botror me 5 lojtar, pra me lojtar Mangut. Faleminderit. I pari Basha me që foli 2 herë rresh zoti Blushi dhe pastaj ju. Bëj si pasurentit. Si? Po, okej, vazhdoni ju. Në radhë parë do të kalojeni mikrofonin këtej, lutem. E morë, kush e mori? Kalojeni 1 minutë dhe do kthej prapë. Po. Duhet të them shkurt që ne si Partisë Socialiste kemi vendosur të kemi një raport strategjik me arsimin. Pra ta konsiderojmë arsimin përgjithësi si një prioritet strategjik. Edhe kjo qeveri, po ndoshta edhe ne kur kemi qenë pushtet, jo se kemi nënvlerësuar arsimin, nuk e pasur një prioritet strategjik. Besojmë që burimi dhe arsyeja dhe motivi i zhvillimit i një Shqipërie moderne do të jetë arsimi. Deri këtu sigurisht duket demagogji. Ndryshimi jon me qeverinë që është pushtet është fakti që ne duam të investojmë më shumë në cilësi se sa në masivitet. E kundërta po ndodh sot në Shqipëri. Investohet më shumë në masivitet se sa në cilësi. Pra qeveria është e kënaqur që kushdo dhe kurdo shkon në universitet dhe këtu mbaron roli i qeverisë. Pa i thënë se ku nuk duhet shkoj, pa i thënë se nuk ja vlen të shkosh filan në shkollë apo në universitet, sepse nga ajo nuk fiton asgjë. Ne kemi një qasje tjetër. Ne duam t'ju themi juve dhe prindërve tuaj se ku ja vlen të investoni parat, ku ja vlen të investoni parat, kursimet e familjes për të shkolluar dhe ku nuk ja vlen. Kjo është gjë që ju nuk e dini akoma. Ka një verbri në këtë gjë. Ka shumë familje që po investojnë për shkollat e fëmijëve tyre në universitetet e private kryesisht, pa e ditur se çfarë të ardhme dhe çfarë perspektive ka diploma që fëmia merr. Pra duhet them që në përgjithësi ne do orientohemi nga cilësia. Nga cilësia e mësimdhënies, duke lidhur padyshim që kjo s'po ndodh sot në Shqipëri shkollën me tregun e punës. Se mund marrësh një diplomë, nuk po diskutosh se çfarë cilësie e diplome, pa pasur mundësi të gjesh një punë. Dhe kanë drejt gjithë ata që thonë që qeveria sot po e konsideron arsimin si mundësi punësimi, jo si mundësi të diplomimi. I thotë njerëzve shkon në universitet sepse rrini 4 vjet
angazhuar në një punë. Në fakt, për sa kohë që arsimi nuk lidhet me tregun e punës dhe nuk dim se sa student duhen diplomohen dhe ku do punojnë këta njerëz, ne ecim në një qorsokak. Dhe pyetja e parë që më bëri duhet ishte për taksat, s'duhet marrë kohë se Blendi e ka problem. Politikat ekonomike. Po, shumë shkurt duhet them këtë gjë. Do ju jap fjalën, vetëm duhet jeni ju konkret dhe të ftuarit konkret. Kam dhe sondazhet tu, Për liberalizimin e arsimit, po të fola për arsimin. Politikat ekonomike. Të fola për arsimin, kurse për politikat ekonomike shumë shkurt të them të gjë. E thash dhe pak përpara. Ne do synojmë të taksojmë më pak të varfrit, më pak ata që sot i rëndon bara e buxhetit, sigurisht jo duke i rënë qaftë varfërve, të pasurve, por duke krijuar një raport tjetër të shtetit me ekonominë, të shtetit me individin, duke rritur, absolutisht dhe jam i bindur për të gjë, rolin e shtetit, gjë që sot po vjen në diskutim jo vetëm në Shqipëri, por në gjithë botën. Po çfarë po ndodh në Amerikë? Ishte një debat para 2 netësh me Blendin, çfarë po ndodh sot në Amerikë? Po falimenton doktrina sipas cilës në kushtet shteti duhet heqë dorë nga ekonomia. Shteti duhet mberet një faktor rregullator i fortë dhe t'i marrë se cilit atë që i takon dhe atë që meriton për pasur një shoqëri e cila bën nga pakt për të gjithë dhe rishpërndan pasurinë. Ky është ndryshimi jonë me këta. Këta mendojnë që pasurinë do ta kenë në Shqipëri vetëm 10 apo 20 apo 50 veta. Ne mendojmë që pasuria duhet rishpërndahet. Dhe pasuria rishpërndahet duke rishpërndar me sistem taksash, duke i marrë më shumë atij që fiton më shumë dhe më pak atij që fiton më pak. Kjo është pak a shumë përqasje që do kemi ne me ekonominë në rast se vim pushtet vit në ardhshëm. Dhe ka një element politik, do thosha apo elektoral, Shqipëria është më shumë e varfër se sa e pasur, dhe po ju them sot për këtë arsye dhe për shumë arsye të akumuluara prej 18 vjetësh, e dini ju kush është partia më e madhe e Shqipërisë sot? Partia më e madhe e Shqipërisë sot nuk është as Partia Socialiste, as Partia Demokratike, është radhë parë partia e të varfërve dhe në radhë dytë partia anti-Sali Berisha. Këto janë 2 partitë më të mëdha në Shqipëri, ne të tjerë vim pas këtyre. Dëshiroja të filloja së pari, nuk e shif. Dëshiroja të filloj së pari duke prekur pak edhe mbi çështjen që trajtoi zoti Blushi. Sigurisht që ka një përqasje të ndryshme nga e djathtë dhe nga e majta për mënyrën se si trajtohet ekonomia dhe shteti. Nuk është fair të kjo përqasje nuk është që e djathta kërkon të forcojë 10 apo 15 pasur. E djathta mendon se shoqëria është më e mirë kur individi është më i fortë dhe kur liritë e individit janë më të mëdha se liritë e shtetit. Në konceptin ekstrem të majtë, të cilin ne e përjetuam për 50 vjet, shteti kontrollonte çdo gjë. Në të majtën moderne apo të majtën postkomuniste kemi shkollat të ndryshme, kemi të Blairit dhe të Clintonit, të cilat erdhën më afër së djathtës duke zhvilluar liritë e biznesit, duke zhvilluar kuadrin ligjor për t'i dhënë më shumë liri dhe iniciativë individëve, duke të kurrur ndërhyrjen e shtetit. Është e vërtetë kjo që thot zoti Blushi, që si rezultat i ngjarjeve financiare e majta botërisht dhe po e dëgjoj sot edhe e majta shqiptare, po rikonsideron platformat e saj për të kthyer nga rruga e Clintonit dhe e Blairit, nga rruga që i siguronte më shumë liri individëve për të vendosur se ku do t'i harxojnë ata lekët. Dhe jo për t'i dhënë këtë drejt shtetit, për t'i mbledhur pa lekët e taksave dhe pastaj për t'i destinuar sepse shteti din më mirë se individi. Dhe kjo zhvendosje tek e majta klasike, tek e majta që beson tek shteti dhe pastaj tek individi, është ajo që dëgjuam sot nga zoti Blushi dhe unë e falenderoj për këtë sepse është një pozicion i qartë ideologjik. Ne si e djathtë vazhdojmë të besojmë tek individi dhe tek detyra e shtetit për të krijuar shanse të barabarta për individin, për të garantuar liritë e individit duke përfshirë në veçanti liritë e sipërmarrjes dhe për të mbrojtur në çdo mënyrë të gjithë drejtat themelore të qytetarëve dhe të individit, duke u tërhequr sa më shumë vetë nga loja si aktor në një fushë ku qytetarët duhet të jenë aktorët. Ky është ndryshimi themelor midis ne të dyve. Sa i përket korrupsionit, unë thellësisht besoj se për Blushin dhe e parë? Janë pyetjet mia. Thellësisht besoj se ti s'më merr kohë me mua, i merr edhe njerëzve. Bon, pyetje. Mos e ktheni mbatullë. Edhe pasi jeni përgjigjur 4 pyetjeve nuk lejonit të përgjigjem një pyetje mua. Radhën ti po i morë kohë. Mirë mua, po atyre bëni më replikë, lutem. I merr kohën. Progresi në luftën kundër korrupsionit ka qenë vendimtar për hapat që janë ndërmarrë
qoftë brenda, qoftë jashtë vendit, qoftë për buxhetet dhe destinimin e tyre, rezultatin. Qoftë për prokurimet, kosto e cilave është ulur progresivisht si rezultat i shtimit konkurrencës dhe transparencës, por po kështu për imazhin e vendit. Pse kjo luftë atëherë për korrupsionin, e cila bëhet, siç thash, mbi baza skandal pas skandali? Për arsyeën sepse në strategjinë politike të Partisë Socialiste por avizohet shumë qartë nevoja, domosdoshmëria, nëse duhet të kenë një shans për të hyrë në betejë elektorale, për të përafruar sa më shumë nëpërmjet një propagande intensive imazhin e qeverisë dhe maxhorancës sotme me imazhin e qeverisë së tyre të djeshme, në mënyrë që të dy palët barazohen, në mënyrë që të fshihet sa të është mundur rekordi i qeverisë në luftën kundër korrupsionit dhe të hyet në një betejë politike me shkurajimin e sa më shumë qytetarëve. Strategjia jonë është strategjia e inkurajimit sa më shumë qytetarëve, veçanërisht qytetarëve të rinj. E bëri së një analize sa më individuale dhe konkrete të ngjarjeve, fenomeneve dhe zhvillimeve në Shqipëri dhe të mendimit dhe përtypjes mendimit nga vetë ju dhe jo nga aparati i agitpropit dhe gazetarët apo mediat nën aparatin e agitpropit të zotit Edi Rama, i cili në qoftë se ka një arritje në këto 10 vjet, të vetmen ka manipulimin e mediave dhe manipulimin nëpërmjet mediave sa më shumë të opinionit publik. Filluar replika. Për politikën e jashtme, falni, për politikën. Për politikën e jashtme, në një thyrje kolektive që ju s'do ta pranoni, se çajo tha zoti Basha, që Gërdeci nuk ka ndodhur, po e ka shpikur Edi Rama. Nëse ju e pranoni këtë, pyetja, të lutem, që të tjetër. Gjens Dervishi, Universiteti i Tiranës, përfaqësuesi i stafit drejtues nga Këshilli Kombëtar Studentor. Një pyetje për zotin ministër. Në çfarë është aktualisht çështja e liberalizimit të vizave për studentët? Po, vetëm shkurt lutem zoti Basha. Studentët janë kategoria që përfiton më shumë nga marrëveshja aktuale e lehtësimit. Kjo do të thotë që çfarë kemi arritur? Me ambasadat e vendeve anëtare këtu, kemi arritur të bim dakord mbi një procedurë, e cila është derivat një kontrate, jo marrëveshje gentlemenesh, midis Bashkimit Evropian dhe Shqipërisë, që nëse studenti paraqet regjistrimin në Universitetin përkatës, financimin, mënyrën se si financohen studimet, një garanci bankare të arsyeshme deri në 30% të financimit mujor, policën e sigurimit dhe një rekord pastër penal, automatikisht dhe brenda një afati të caktuar duhet marrë vizën. Kjo nuk do të thotë që kjo ndodh gjithmonë, por nëse kjo nuk ndodh, ajo ambasadë është në shkelje të një kontrate, e cila sigurisht nuk ka polici që ta ruaj, po ka një komitet i cili mblidhet një herë në 3 muaj dhe studion rast pas rasti çdo rast të mosmarrjes së vizës nga studentët që kanë përmbushur këto 5 kushte. Por është e rëndësishme që këto 5 kushte të përmbushen në mënyrën më rigoroze. Mos përmbushja e një kushtit vetëm, apo keq prezantimi i një faktit vetëm e çon thyrjen e kontratës tek pala shqiptare dhe jo tek ambasada dhe ajo ka një dëm të dyfisht. E para, sepse personi nuk merr vizën, e dyta sepse përqindja e personave që ju refuzohet viza rritet. Dhe përqindja e personave që ju refuzohet viza është një kriter jo pak i rëndësishëm në procesin e dytë, atë të liberalizimit vizave. Liberalizimi i vizave, me që më pyetet për liberalizimin, se janë dy koncepte të ndryshme, është një proces i cili ka filluar në mars të këtij viti me ardhjen e zotit Fratini, atëherë zëvendës presidenti i Komisionit Evropian, ka lançuar një dialog politik midis qeverisë sonë dhe Komisionit Evropian. Në përmbushje të detyrimeve tona ne kemi dorëzuar këtë raport, i cili është bërë subjekti shumë spekullime politike në shtator, ku tregojmë se ku ndodhet Shqipëria me përmbushjen e kushteve. Dhe siç e vutër re të hënën, zoti Fratini tashmë si ministri i një prej 5 vendeve më të mëdha të Europës, erdhi këtu dhe vlerësoi progresin e bërë në këtë drejtim. Ajo që nevojitet është ne të përfundojmë kartat biometrike dhe kartat e identitetit dhe pasaportat biometrike në kohë, të vazhdojmë të njëjtin progres në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, të përfundojmë bashkërisht me zotërinë socialist reformën elektorale dhe reformën në drejtësi, çështje e miratimit të një pakete prej 7 ligjesh, e cila nuk është kushti domosdoshëm, por është një tregues dhe me këto zhvillime Shqipëria pritet të marrë një aviz, pra një pranim nga Komisioni Evropian, i cili ja parashtron çështjen Këshillit të Ministrave. Këshilli i Ministrave është një organ politik. Në këtë drejtim, Ministria e Jashtme ka përcaktuar prioritet absolut, gjë që unë e theksova dhe gjatë konferencës së ambasadorëve, arritjen ose më mirë dialogun politik me vendet anëtare, kryesisht vendet anëtare kryesore, Gjermaninë, Francën, Italia tashmë është një avokat i qartë, dhe vendet të tjera, veçanërisht me vendet skeptike, në mënyrë që objektivi i shpallur i Komisionit Evropian për liberalizim vizash me Shqipërinë brenda vitit 2009 të jetë një objektiv i arritshëm. Morët më shumë kohë se me zotin Blushi, po. Unë
Studenti Universitetit Evropian të Tiranës, kisha një pyetje për zotin Basha, cilat janë politikat që kanë ndjekur mazhoranca aktuale mbi çështjet e punësimit të rinjve? Ishte pyetja jote apo ishte pyetja e SMS-it? Përqasja e qeverisë shqiptare ndaj punësimit është një përqasje realiste, konkrete dhe pa demagogji. Qeveria shqiptare nuk është punëdhënës. Sigurisht administrata shqiptare është një administratë e cila punëson një numër të caktuar njerëzish. Por qeveria shqiptare dhe shteti shqiptar as sot dhe as nesër dhe as kurrë, edhe sikur qeveriset përsëri nga të majtët, gjë që me siguri do të ndodhë në një moment, por me sa duket ja shpejt, nuk mund dhe nuk duhet të pretendojë se garanton punësim. Punësimin e garanton rritja ekonomike. Rritja ekonomike, në këtë fenomen, qeveria ka instrumentat e veta. Nëpërmjet nxitjes investimeve të huaja, nëpërmjet nxitjes iniciativës lirë, nëpërmjet mbrojtjes investimeve dhe nëpërmjet ofrimit të shërbimeve dhe infrastrukturës. Ky vend ka pasur infrastrukturën e botës së tretë. Në fund të mandatit tonë, ky vend nuk do të ketë me infrastrukturën e botës së tretë. Dhe në fund të mandatit tjetër, ky vend do të ketë një infrastrukturë më të mirë se Bullgaria dhe Rumania, për këtë ju jap fjalën. Rrugore, flas gjithmonë. Së dyti, cilësia e shërbimeve është shumë e rëndësishme. Shërbimet që i ofrohen, veçanërisht kam parasysh sektorin e arsimit, përgatisin një forcë punëtore e cila duhet jetë e konkurrueshme. Ne sot po i hedhim syt tek 4 vjeçari tjetër dhe prioriteti numër 1 është ta bëjmë forcën punëtore shqiptare e cila nga natyra biologjike është konkurruese, më të konkurrueshme në rajonin tonë. Të rinjt shqiptar, të cilët flasin gjuhë të huaja, përdorin internetin, janë nga natyra të zgjuar dhe ndërmarrës. T'ju japim atyre mundësitë maksimale për të konkurruar denjësisht me forcat punëtore të tjera të rajonit dhe për ta bërë këtë në një kohë sa më të shkurtër, investimi kryesor dhe parësor mbetet arsimi. Pra arsimi dhe politikat e arsimit duhet shikohen si pjesë integrale e përkushtimit të qeverisë shqiptare, të kësaj maxhorance të djathtë për të garantuar punësimin sa më të madh. Sigurisht, një rol të veçantë ka në atë administratë publike, e cila sot është nga më të voglat në Europë dhe ne jemi krenar për këtë, sepse ajo paguhet me paratë të taksa paguesve shqiptar, ta angazhojmë numrin sa më të madh të rinjve, duke i bërë kështu jo të rinjve, por vendit një favor të madh. Ndërprit lurin, jo edhe çunin. Pyetjen. Përshëndetje, Atos Nezir, Universiteti Evropian Tiranës. Kisha një pyetje për zotin Blushi. Siç e dinë domethënë të gjithë, sot shumë vende të botës janë të prekur nga kriza ekonomike botërore dhe impaktet e saj negative po shtin domethënë shumë vende të tjera botës. Unë do të di domethënë personalisht nëse PS-ja ka ndonjë strategji reale nëse Shqipëria preket nga një krizë e tillë ekonomike botërore? Regjia të më bëj një lidhje me edicionin e lajmeve në momentin që jo ta kërkoj. Po. Unë uroj në radhë parë që kjo s'ka për të ndodhur. Jo sepse ne jemi një vend me imunitet fiskal apo financiar apo ekonomik, por sepse akoma jemi vend i pa integruar në të cilin dallgët e ekonomisë botërore nuk përplasen me fuqinë që kanë, kur i kanë, siç po ndodh sot. Pra kemi fat edhe kur jemi të dobët, për fat mirë, siç është rasti jon sot. Sigurisht që shpresoj thashë kjo s'ka për të ndodhur. Sepse në fakt kjo maxhorancë ka fat shumë të keq me krizat financiare, mbani vend në vitin 96-97, i mori gjithë lekët e shqiptarëve me piramida, u zhdukën ato. Nuk besoj se është rasti sot. Ose ki mendje të SMS-ja apo nuk besoj se është rasti sot, sepse për fatin e mirë të Shqipërisë, edhe të reformave që janë ndërmarrë, institucionet janë më solide, nuk ka më piramida, por kjo nuk do thotë që ekonomia nuk do ketë tronditjet leta nga çka po ndodh. Kryesisht kjo në punësim, në të ardhurat, apo do që quhen remitanca, para që vinë kryesisht nga emigrantët, dhe që kanë qenë gati 1 miliard para 2-3 vjetësh, po kanë zbritur në pothuajse 30-40%, ato ndoshta do jenë më pak, sepse ata që jetojnë në Itali apo në Greqi, emigrant pra që sjellin para në shtëpitë e tyre, mund të kenë të ardhura më të vogla, mund të humbin vendin e punës për shkak të krizës, mund të ketë efekte në importe, mund të ketë efekte në eksporte, megjithëse ne nuk kemi vend që eksportojmë, mund të ketë efekte në turizëm padyshim, sepse nëse kriza vazhdon, edhe Evropa ashtu si Amerika do varfrohet pak. Pra janë disa efekte kolaterale që Shqipëria mund të ndjej, po të më pyesësh mua se çfarë strategji ka Partia Socialiste për këtë gjë, do të thosha që kemi një strategji. Strategjia është që
kjo qeveri tikin vitin 2009, gjërat do t'jenë më të lehta. Sepse ka i bazament me cilin ndërtohet në çdo arsyetim. Do t'i ta që kanë ndorë qeverisin që të lehtësohet, në fakt reforma, të lehtësohet ekonomia, të lehtësohet punësimi, dhe të ketë më shumë shpresë se në Shqipëri demokratike jetohet më mirë dhe jetohet me më shumë dinjitet se sa sot. Po. Drini Mata, Universiteti Europian i Tiranës, për Zoti Basha. Zoti Basha, çfarë cilësish veçanta ka kunati juaj që u punësua një herë është administratori 4 firmave? Sepse unë jam student që së shpejti mbaroj studimet dhe desha ta dia dhe unë që ta kisha dhe unë këtë shansë. Faleminderit. Po. Zoti Mata, ta ndaj pyetjen tuaj në dy pjesë. Kunati im është në fakt një historian i diplomuar në Holandë. Me tezën e tij të përfundimit ka trajtuar çështjet ballkanike dhe kryesisht historinë e mbështetjes anglo-austriake për pavarësinë e Kosovës. Po ashtu është një njeri i cili është marrë edhe në Holandë me biznes, por si i punësuar duke ndërtuar një eksperiencë menaxheriale. Zoti Isufi, kunati im, Erjan Isufi, ka operuar për një periudhë 7 mujore si administrator, si rrogtar i 3 kompanive të krijuara nga Zoti Fasliq për arsye të njohjes së tyre gjatë fushatës elektorale. Zoti Isufi flet disa gjuhë të huaja dhe është një person i cili, pavarësisht se unë jam subjektiv, është kunati im, ka një sens menaxherial të mpret, gjë që padyshim vlerësohet nga bota e biznesit. Sidoqoftë, këto 3 kompani, 2 prej cilëve nuk janë 4, pra janë 3, 2 prej cilëve nuk u bën kurrë aktive gjatë kohës që ai ishte administrator. Çfarë do të thotë nuk u bën aktive që nuk filluan aktivitet ekonomik, nuk u regjistruan tek taktimet, më fal. Ndërsa e treta, e cila u regjistrua, pra filloi raportin tatimor, nuk kreu gjatë kohës punësimit të tij asnjë aktivitet ekonomik. Pjesërisht edhe për kësaj, duke qenë që zoti Sufi ishte rrogtar aty, ai vendosi të shkëputej nga kjo dhe të fillonte aktivitetin e tij ekonomik, i cili është lehtësisht i verifikueshëm nëpërmjet sistemit online të regjistrimit bizneseve që kjo qeveri ka bërë, secili mund të kontrollojë se çfarë aktiviteti bën ai dhe se si e zhvillon këtë aktivitet. Unë mendoj se investimi në arsimim, edhe një herë, kontrolli sa më shumë gjuhëve të huaja, komunikimi i mirë, padyshim do të jenë aftësi për çdo për të futur në tregun e punës si një menaxher i mirë, po ashtu është mirë edhe sensi i nuhatjes për të parë se cila është mënyra më e mirë për të ecur përpara në biznes dhe për këtë kuadër rregullator dhe ligjor i Shqipërisë është shumë i përshtatshëm. Ajo që ju siguroj është që zoti Isufi, kunati im, nuk ka përfituar as një qindark të vetme për shkak të pozicionit tim aktual dhe në fakt për shkak të pozicionit tim aktual, domethënë si politikan e kam fjalën, si ministër edhe sot, edhe dje si ministri i transporteve, për shkak të pozicionit tim ka parë vetëm probleme me jetën e tij dhe për cilën është rasti ti kërkoj falje dhe publikisht, po kunatit nuk i kërkohet falje, pasi është bërë subjekt spekulimesh, shpifjesh dhe masash të padrejta në adresë tij që kanë pasur vetëm dhe vetëm një background politik. Por mendoj se çdo politikan e ka detyrim që veten e tij dhe familjen e tij t'i vënë në të njëjtin rrafsh me ligjin, duke pranuar kështu se momenti që hyn politik është dhe momenti kur duhet pranosh analizën e 100% nga publiku shqiptar. Në këtë kuadër unë jam shumë krenar që jam pjesë e këtij standardi dhe shpresoj që ky standard, që nuk është i lehtë, që ishte i pamundur në 8 vjetet e qeverisë socialiste, mos tjetë një herë dhe vetëm për zotin Basha, apo kushërinjt e tij, apo familjarët e tij, po të jetë një standard që të aplikohet një herë për gjithmonë. Nëse do të ishte kështu, unë mendoj që është një shërbim që i bëhet Shqipërisë dhe halal çdo gjë që ka hequr ai, apo familjarët, apo që mund të heqin si rezultat i kësaj strategjie të çmendur shpifse që ndjek Partia Socialiste, që do ta ndjek deri në periudhën e zgjedhjeve, por pa shpresë. Ju lutem. E fundit që do desha të them është duhet lidhet me lajmet. Që jam shumë i lumtur që shoh një reflektim të thellë tek zoti Blushi sot. Sepse nuk ka gjë më të mirë se sa të hysh në një debat politik, apo akoma më shumë në zgjedhje politike. Pra hapet nga fillimi i debatit tani. Një kundërshtar që ka besim tek forca vet politike. Shpresoj që ajo që thatë para një jave, që partia politike është partia juaj politike, Partia Socialiste është një autobus ku nuk i flitet shoferit dhe ku të gjithë ata që janë autobus ishin ata që ishin autobus para 8 vjetëve, punojnë njësoj, mendojnë njësoj, veprojnë njësoj. Mos tjetë një reflektim i çastit, po kam frikë se në atë moment keni qenë më i sinqertë se sonte. Jo, dy fjalë shumë shkurt sepse sigurisht nuk është vënë për ta mbyllur me ironi, debat serioz. Debat serioz për çfarë është Shqipëria sot dhe kush mund ta rregullojë. Po sigurisht kjo që thesh një problemet e mëdha të vendit. Dhe në rastin konkret PD-s. PD-ja si një parti e cila duhet ta them këtu
Edhe kur kryeministri apo kryetari i partisë ofendon dikë në publik, siç ishte rasti dikush e tha me zotin Balla në parlament, ti prapë mbron. Unë po të isha në vendin tënd, padyshim, ndoshta nuk do ike nga qeveria, por nuk do ta mburoj në publik kryeministrin tim që ofendon nga familja dikë siç ndodhi. Dhe kjo është diferenca. Kjo është diferenca mes jush dhe nesh, ka një raport kanonor, tradicional, mes raportit e PD-s. Pyetja është, a tha të vërtetën në intervistë apo tha të vërtetën sot? Jo, unë them gjithmonë të vërtetën. Okej. Unë them gjithmonë të vërtetën si njeri i cili ka bazuar profilin e vet mbi të vërtetën Partia Socialiste është ajo që unë besoj që është, s'ka ndryshuar, siç thatë ju në intervistën tuaj. Mbi të Atëherë vërtetën, mendoj se kjo kërkon një reflektim më të thellë se ai që bën sot. m'fal, mbi të vërtetën dhe mbi lirinë. Ky është raporti im me veten rreth parë. Po cila është e vërteta juaj, ajo që thatë sot apo ajo që shkruat? E vërteta ime është kjo, që padyshim edhe Partia Socialiste, si gjithë Shqipëria në tranzicion, ka problemet e veta, po janë probleme gjithmonë më të vogla se problemet tuaja. Është ajo që s'ka ndryshuar, siç thatë në intervistë, apo është ajo që ka ndryshuar siç pretenduat? Është ajo e cila pavarësisht nga cilësia e ndryshimit mund të qeverisë Shqipërinë më mirë se PD-ja. Ju lutem, regjia më lidhi me i kërkoj falje Fjoralbës dhe Reizit që gjithë këto ditë janë detyruar të presin gjatë në studion e lajmeve, është prej 2 orë 20 minutash. Rezultatet e sondazhit i kam këtu, do ju jap të dyja palëve. Besoj mund të kishte zoti Blushi, zoti Basha. Ju kërkoj falje, do kërkoj konsensusin e 2 të ftuarve që të mbeten ende këtu për të përgjigjur pyetjeve të studentëve. Ndërkohë ju them natën e mirë dhe mirupafshim, po e kaloj ju linjën. Ndërkohë studentët mund të rrinë për t'i pyetur të dyja palët ende.